Mirëmbrëma, ju përshëndes të gjithë ndëruar zonja dhe zotrinj, ju uroj mirëseardhje në Byro Politike që mbrëmjen e sotme në fakt do të jetë si vijimi transmetimit maraton të nisur që në orët e para të mëngjesit të ditës së dieshme kur gjithë Shqipëria u trondit jo vetëm nga tërmeti, por edhe nga pasojat e tmerrshme të tij. 30 të humbur deri në momentet që flasim, që kanë humbur jetën, mbi 650 personat e lënduar, ndërkohë që vazhdojnë kërkimet në rënoja për të nxjerr trupat e pajet, por edhe me shpresën e madhe se ndoshta do të ketë një të mbijetuar. Do të përpiqemi mbrëmjen e sotme në këtë emision të marrim gjykimet dhe mendimet për, nga këndvështrimet të ndryshme se si mund të ruhemi nga pasojat e një tërmeti si ky një ditë më parë, se çfarë duhet të kemi parasysh, cilat janë arsyet se pse përveç forcës së natyrës ne kemi këto pasoja, por edhe mënyrën se si është menaxhuar e gjitha kjo. Do t'ju prezantoj fillimisht me panelin e të ftuarve dhe më pas do të kalojmë në dy lidhje të drejtpërdrejta me gazetarët tanë për të marrë momentet më të fundit, situatën më të fundit. Është zoti Dofrim Shkupi, ish drejtori i Institutit të Kërkimeve Gjeologjike, ekspert për gjeologjinë dhe mjedisin. Përshëndetje. Mirëseerdhët. Është zoti Shemsi Premçi, ish drejtues i emergjencave civile. Përshëndetje. Mirëseerdhët zoti Premçi. Është zoti Rapo Ormoni, seismolog i njohur, kemi pasur disa herë mik në raste të tilla në studio. Përshëndetje. Mirëseerdhët zoti Ormoni, mentor Kikia, drejtori lajmeve në Klan Plus, por edhe njohës shumë i mirë i situatave të tilla për shkak të angazhimeve vullnetare. Përshëndetje. Mirëseerdhë Kikia. Përpara se të vijojmë me bisedën në studio do të kalojmë drejt për së drejti në Thuman, aty ku është gazetarja jonë Glidona Daci për të parë situatën më të fundit. Ka qenë më shumë se 24 orë, duhet thënë, të frikshme në zonën e Thumanës për shkak të pasojave të tërmetit, por edhe pamjeve që kemi qenë të detyruar të transmetojmë drejt për së drejti. Glidon, çfarë ndos aktualisht? Aktualisht të juli, forcat e kërkim shpëtimit të përbërë nga forcat kosovare, greke dhe italiane, vazhdojnë punën për zbulimin dhe nxjerrjen nga rënojat të personave që dyshohet se janë tashmë në rënoja. Unë nga të afërm kam mundur që të konfirmoj emrin e Rolend Vatës, 7 vjeçarit të cilën familjarët e kërkojnë me këmbgulje, por jashtë kamerës ata shprehen se i kanë humbur të tëra shpresat sa i mund të jetë i gjallë. Ndërkohë që banorët dhe gjithashtu dhe forcat e kërkim shpëtimit konfirmojnë se nën rënoja vazhdojnë të jenë 4 antarët të familjes Cara, pasi ditën e dieshme kanë mundur që të nxjerrin të pajet vetëm trupin e vajzës Erisa Carës, fatkeqësisht kishte humbur jetën në momentin që ka dalë. Gjithashtu flitet edhe për një 21 vjeçare të cila ndodhet në rënoja, pa konkretisht në Thuman, duke qenë se punimet janë përqendruar vetëm tek një pallat, duke qenë se tashmë tek pallatet, dy pallatet e tjera kanë përfunduar kërkimet, vazhdojnë tashmë vetëm tek njëri, duke qenë se pretendohet se ka 5 persona në rënoja. Pak minuta, pak orë më parë duhet theksuar se u nxorr trupi i pajet i kastriot të Cakonit, i cili ishte edhe një nga të lokalizuar. Gjithashtu forcat e kërkim shpëtimit konfirmojnë se kanë lokalizuar vendodhjen edhe për trupat e pajet të dy personave të tjerë, por për shkak të shëmbjeve të mëdha dhe për shkak edhe të lëkundjeve të herë pas hershme duhet theksuar, e kanë pasur të vështirë që të ndërhyjnë. Gjithashtu rreshjet e shiut e kanë vështirësuar punën e forcave të kërkim shpëtimit për shkak edhe të, le të themi, të lagështirës dhe të rrëshqitjes që është krijuar. Ndërkohë që pjesa e mbetur e pallatit që shikoni drejt përse drejti nga pamjet është bërë tashmë e rrezikshme, qoftë për shkak të lëkundjeve, qoftë edhe për shkak të betoneve të cilat kanë mbetur të varura. Është dashur ndërhyrja e fadromave për të bërë të mundur spostimin e këtyre pjesëve të betonit të cilat kanë ngangelur pa rënë nga lëkundjet e fuqishme të tërmetit që kanë vazhduar të godasin vendin ton. Po Juli? Po Glidona, ndërkohë në rast se do të mund të na japësh pak detaje për mënyrën se si po punohet aktualisht, di që janë përveç forcave shqiptare, atyre të Kosovës edhe forca të tjera të huaja. Një moment më parë ka patur një ndërprerje të kërkimeve, rifilluan më pas, më ke komunikuar pak më parë që vazhdojnë në mënyrë të ngadalt, me çfarë lidhet ky lloj ngadalësimi, le të themi, i kërkimeve? Në fakt, Juli, forcat e kërkim shpëtimit për shkak edhe të grumbullimit të madh të inerteve që janë grumbulluar nga shëmbja e pallatit, është dashur ndërhyrja e fadromave
për të pastruar të paktën pjesën e inerteve të cilat ata kanë bërë kontrolli dhe kanë konfirmuar se nuk ka më persona në rënoja. Aktualisht po kërkohet gjithashtu ishte fillimisht me qen, tashmë po kërkohen me kamerën me radar me zgjatues e cila bën të mundur identifikimin nëpërmjet nxehtësisë të trupit të personave që mund të jenë të gjallë. Dhe kanë qenë pikërisht pamjet me këtë kamerë e cila është e lidhur me një monitor që kanë bërë të mundur lokalizimin e trupave të dy personave, por për shkak edhe të shëmbjes që ka zën është pak për shkak të shëmbjeve dhe mënyrës se si kanë rënë, le të themi pjesët e betonit dhe copat e kolonave, është e pamundur duhet punuar me kujdes për nxjerrjen e dy personave të pajetë duhet diku të paktën kështu shprehen forcat e kërkim shpëtimit. Ata po punojnë duke i spostuar në mënyrë të vazhdueshme pjesët që kanë zën inertet dhe normalisht duke kërkuar. Po janë dy mjetet kryesore, janë ata prerse, po punojnë gjithashtu edhe me mjetet prerse për të prerë hekurat dhe për të bërë të mundur largimin e të gjitha inerteve dhe gjithë gërmadhës cila është krijuar nga shëmbja e palatit. Glidona, të falenderoj për këtë moment, kjo është situata deri pra në momentet që ne flasim sa i takon Thomanës, do të kemi pas pak Eugene Mustafarajin i cilin ndodhet në zonën e Ishkënetës në Durrës, edhe kjo një nga zonat më të goditura dhe me numër të lartë viktimash. Eugene, të përshëndes? Përshëndetje, Juli. Si është situata dhe çfarë po ndodh aktualisht? Jemi pranë ndërtesës familjes Lala, ku në një operacion kërkimi maraton vion përpjekja e forcave të kërkim shpëtimit të Italisë. Janë, duhet të theksoj se janë pikërisht këto forca të cilat kanë marrë përsipër operacionin e kërkim shpëtimit në pranë banesës së familjes Lala, ku vijojnë të jenë ende pa një apel, pa ju përgjigjur apelit të familjarve, 6 prej pjestarve të kësaj familje, prej cilve 4 fëmi dhe 2 personat të moshës madhore. Vjojnë prej disa orësh kërkimet në objekt, kujtojmë se është një objekt, ka qenë një objekt 4-4-sh ndërtesa e familjes Lala, kati i parë ka qenë i papanuar dhe në të kanë qënë fiksuar vetëm kolonat dhe pa mure ansore, ndërkohë që antarët dhe pjestarët e familjes Lala jetoni në katin e 2 dhe të 3 të objektin, ndërkohë që kati 4 ka qënë i përdorur për tyre si Papa Fingo. Duhet theksoj se operacioni i forcëve italiane ka qënë të jeti kujdeshëm. Më dëgjon, për ta kujtuar për gjithë, familja Lala është nga më të goditurat me 2 të vdekur të konfirmuar, 1 i shpëtuar dhe 6 të tjerë që ndodhen ende në rënoja, është godina e cila ka psuar 2 shembje në fakt. Jo, vetëm për kujtes, për informacion. Është e vërtet që familja Lala është një nga familjet, për të mos thënë familja më e prekur nga pasojat e tërmetit që ra një ditë më parë, ndërkohë që për mbi 40 orë operacioni i kërkim shpëtimit vion. Objekti që ju jeni duke parë në transmetim tashmë ka pasur një sasi të jashtëzakonshme betoni, por lëkundjet kanë qenë të forta, por edhe fakti që në katin e parë të objektit ka pasur, objekti nuk ka pasur mure rrethuese, por kanë qenë vetëm kolonat, ndoshta ka qenë arsyeja që objekti ka pësuar një shembje të tillë, si nga lëkundit e para të tërmetit, por edhe të dytat. Duhet theksoj se janë mbi 30 forca të cilat pëmarin pjesë në këtë operacion kërkim shpëtimi. Është një, edhe nga ana profesionale, është një situatë jashtëzakonisht shumë e vështirë, pasi pranë forcave të kërkim shpëtimit janë me qindra familjarë dhe të afërm të familjes Lala, të cilat presin me angth një përgjigje nga forcat e kërkim shpëtimit. Fillimisht është shpresuar që familjarët mund të ishin në katet e sipërme përmes kontrolleve të specializuara me mjete, por edhe me qenë të specializuar për gjetjen e
personave që mund të jenë në godina, nuk është bërë mundur sinjalizimi apo gjetja e asnjërit prej antarëve deri në këto momente të 6 antarëve të familjes Lala. Ndërkohë, pasi është tentuar që të kërkohet në katet e sipërme, një mas jashtëzakonshme betoni është hequr në mënyrë graduale dhe tashmë përmes mjeteve shpuese është duke u tentuar që të shihet në katet e poshtme të godinës, të cilat fatkeqësisht janë të zhytura në nën tokë, por dua ta theksoj edhe një herë, unë kam qenë përgjatë ditës së djeshme dëshmitar se si një i ri 24 vjeçar për 22 orë i mbijetoi mbijetoi një godinë që gjendej mbi të dhe bëhet fjalë për Klajdi Qaton. Le të shpresojmë që do të kemi lajme të mira edhe nga kjo familje. Në fakt, sigurisht që e respektojmë dhe kemi qëndruar. Po, meqense po flitet shumë për përdorimin e disa aparaturave që bëjnë identifikimin përmes nxehtësisë së trupit. Dhe është një indikacion shumë i mirë normalisht. Sado makabre është që ta thuash. Çfarë thuhet aty, sa gjatë sa ka? Në fakt, nga ajo që unë kam vërejtur në distancë nga forcat të cilat po marrin pjesë, është përdorur, janë përdorur të gjitha mjetet e nevojshme për të arritur dhe për të shkuar në dhomat në cilat mendohet se mund të kenë qenë pjesëtar të kësaj familje. Një prej personave, një prej familjarve i cili fatkeqësisht është edhe më i prekuri nga ky tërmet, që është një prej pjesëtarve të familjes Lala i cili ka brenda godinës bashkëshorten dhe tre fëmijët e tij, ka dhënë indikacionet se ku ka qenë dhoma që qëndronte bashkëshortja dhe fëmijët e tij. Dhe këto indikacione i kanë shërbyer ekipeve të kërkim shpëtimit për të shkuar dhe për të ndërhyrë në mënyrë të kujdesshme për të mos sjell shembje të tjera të godinës. Por dua ta theksoj, është një godinë, një masiv i jashtëzakonshëm betoni i cili mbi të cilin duhet punuar në mënyrë të kujdesshme, në mënyrë që le të shpresojmë nëse do të ketë jetë njerëzore të gjalla, le të shpresojmë që të mundet të nxjerrin shëndoshe mirë. Këtë po shpresojmë të gjithë, dhe shpresojmë të shkojë deri në fund dhe vërtet të kemi të mbijetuar të tjerë. Eugene, unë të falenderoj në rast se do të ketë reja pa dyshim që ne do të komunikojmë prapë. Faleminderit, ishte Eugene Mustafaraj, cili gjendet pranë ish banesës familjes Lala, familja ndoshta më e goditur me një bilanc tragjik të pazakontë të viktimave. Mirë, kthehemi në studio për të filluar bisedën me panelin e të ftuarve. Do doja ta nisja në fakt me mentor Kikin për të marrë një opinion, por edhe pse jo edhe ndonjë informacion, meqense ka qenë i angazhuar gjatë gjithë kohës. Kikia? Informacionet janë ato që tashmë i din të gjithë, një bilancë që për fatkeq po vazhdon të rëndohet, s'na mbetet ne të paktën që punojmë në media, vetëm të përcjellim nga njëra edicion tjetrin shifrat e viktimeve që tashmë me siç po duket janë të destinuara të rriten, pasi me kalimin e orëve edhe shpresat për gjetur të mbijetuar vijnë duke u zbehur, edhe pse historia ka treguar raste mrekullie në gjetjen e njerëzve të mbijetuar në Rënoja, por fakti që në 5-6 zbulimet e fundit kanë dalë vetëm viktima, do të thotë që nuk janë thjesht njerëz që janë të mbijetuar dhe ndodhen, po janë thjesht trupat pa jetë, pa zbuluar. Ndërkohë, sa për informacion, sepse më vazhdojnë informacionet nga Thumana, një detaj në fakt që nuk e përmendëm sepse ishim më të përqendruar tek pjesa e kërkimeve, por u bën disa orë tashmë që policia ka mbyllur kampin, atë kampin e çadrave që kemi parë të ngrihet që ditën e djeshme dhe nuk lejon të afrohet askush, as media dhe as kush tjetër, dhe ka punojnë si gardës dhe policim, thot Glidona Dacke. Ndërkohë që
edhe një çast tjetër mentor, më falni që u ndërpres. Kështu do ta kemi komunikimin sot, sepse duhet përsëritur normalisht gjithçfarë ndodh, sepse ka një reagim nga ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, që thuhet forcat e ushtrisë së Shteteve të Bashkuara nga njësia për mbështetjen civile dhe ushtarake në Kosovë kanë mbritur dje në Shqipëri për të mbështetur operacionet ndihmuese pas tërmetit të 26 nëntorit. Shqipëria është një vend partner, aliat dhe mik, dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të vazhdojnë punën e përbashkët për të ndihmuar popullin shqiptar në këto kohë të vështira për të. Në fakt, vlen të përmendim ndihmën që nuk na ka munguar, solidaritetin që duhet thënë ka qenë jashtëzakonshëm, po kikja. Ndoshta do kemi kohë të flasim për këtë çështje gjatë emisionit, pasi ju më pak më parë thatë që forcave shqiptare janë bashkuar edhe këto. Në fakt, forcat shqiptare janë bashkuar edhe atyre italiane, rumune, greke, turke, tashmë kosovaret, që ishin të jashtëzakonshëm në operacionet e kërkimit. Pasi në gjithë të operacion, përtej për masave të tragjedisë, përtej arsyeve, ne dëshmuam një nga pafësit apo pamundësit më dramatike që kemi si shtet për të përgjigjur popullit në një rast të tillë, ku mungoi thuajse çdo mjet i mundshëm për të kërkuar ca njerëzve të gjenden pranë një komuniteti të caktuar në momentin më të vështirë të jetës. Pe them këte pasi ka qenë realisht shumë rëndë. Ajo që pam që realisht na mungonte. Këtu janë ca policë shqiptarë, të cilët janë me pistoleta në brez, pa doreza, pa kapele, pas një mjet njerëz që shkuan në operacion shpëtimi pa gërshër për të prerë metalet, pa po që nuk është kamera, pa pas gjë fare. Nuk është faji i tyre. Jo, nuk është faji i tyre absolutisht. Ata kanë rrezikuar jetën, ëh? Shiko, nuk po fajsoj. Ata njerëz janë, un kam shkruar publikisht, janë mirënjohës, kam i njohin e gjithë qytetarëve shqiptar për atë që bën. Nuk është faj atyre, faj është i joni si shtet, nëse po fuset e vetën, që ne nuk kemi struktura të specializuara për të gjendër në ndim qytetarëve në një moment të vështirë si ky. Dhe vinë të mirë pajisur, të mirë trajnuar skuadra nga një shtet, si që është Kosova, shteti më i ri në Europë dhe në botë, kjo është tragjike, por ndoshta nuk është ky momenti për të marrë me këtë temë. Është momenti që pasit për cilët kjo si histori, autoritetet shqiptare duhen të ulen domosdoshmërisht për të parë se çfarë mungon në këtë vend. Është e turpshme që të futemi në operacion shpëtimi dhe të mos ketë... Do të flasim më vonë se çfarë duhet bërë më pas. Të mos ketë një qenë për të kërkuar të mbjetuarit. Kjo është dramë vetë. Kjo është tragedia dytë, Jona, si... Të flasim për situatën tani. Zoti Ormeni, është një tronditje e tokës, e mendjes, e shpirtrave, e gjithë shkaje. Të paktën, nga sa kemi jetë, nuk e kemi parë ndonjëherë, se të dëgjuarat janë tjetër gjë. Që ta nisim pak nga situata aktuale, me qënë se pas dite e sot me nga tronditi sërish dhe njalli sërish panik. Njerëzit të rendër në rrugë, kanë qënë klithma dhe të bërtitura në Thuman, teksa fliste presidenti Kosovës, Hashim Thaçi. Sa të rrezikuar jemi në këtë moment? Kuptohet që situata mbas një tërmeti të tillë, i cili është një tërmet i fortë, magnitude 6.3, konsiderohen tërmetet fortë që bien rallë në vendin tonë edhe në zonat caktuara, sipas zonave sismogjene të vendit tonë, ku ky tërmet në Durrës, Durrësi dhe Bregdeti Adriatik është një zonë sismogjenike e fuqishme. Dhe si pasoj, duke qenë një tërmet i fortë, ai shoqërohet edhe me shumë bazgoditje. Është karakteristike këtyre tërmeteve që mbasi ndodhë thyrja e shkëmbit në toksor, atëherë ajo derisa të vendoset gjendja e ekuilibrit, do të çlirohen bazgoditje deri sa ato të shuhen fare. Dhe kështu është karakteristika edhe për këtë, siç e kemi theksuar, ky u shoqërua me një pas goditit fuqishme në orën ditën e djeshme, në orën 76 minuta, 5.5.
dhe më vonë ka vijuar me 5 goditë të tjera. Numri i tyre që deri tani ka arritur mbi 650 dhe nga të cilat më dallueshme ka qenë ajo e ditës djeshme në orën 76 minuta dhe kjo e ditës sotme në orën 15:45 minuta me magnitud 5.3 të shkallës Richter. Ndërkohë deri para 2 orësh ka patur 530 pas lëkundje. Ka një lloj niveli, le të themi, të numrit të pas lëkundjeve gjithmonë nga eksperjenca apo është pa algoritme? Një numri pas goditjeve. Numri pas goditjeve është në varësi të energjisë tërmetit, pra në varësi të magnitudës, sa më i madh jetë magnituda e tërmetit, pastaj është në varësi të llojit të thyerjeve, tjera ka shumë karakteristika që përcaktojnë se sa do të jetë. Po e përgjithshmja është që tërmetet e mëdhenj kanë pasgoditje shumë dhe që vazhdojnë për një afat të gjatë. Sa më i madh tërmeti, aq më të mëdha dhe më e gjatë është afati i pasgoditjeve. Po intensiteti dhe forca e pasgoditjeve. Ka një lloj për llogaritjeje? Po, pas ul intensiteti dhe forca ne patëm një goditje shumë fortë pak përpara orës 16. Po, këto quhen goditje të forta në kuptimin e ndjeshmërisë nga njerëzit, por në kuptimin e asaj që ndodh atje, duke qenë se goditja kryesore është shumë e madhe në lidhje me raportin me goditjen kryesore, këto nuk janë të forta, sepse pasgoditja më e madhe ka një llogaritje që duhet jetë 0.8 deri 1.2 e goditjes kryesore, dhe kështu ka ndodhur edhe me këto. Nuk është se, por ndjeshmëria e kësaj, për arsye sepse goditja kryesore është shumë e madhe, atëherë edhe pasgoditja është e madhe dhe ajo ndihet fort, edhe ka dhe efektet e saj, është ndjeshmëria ajo që bën të duket sikur po ndodh diçka tjetër, por ajo po ndodh sipas ligjit. Megjithatë nuk munguan shembjet edhe në këtë pasgoditjen e pasdites së sotme. Godinave gjithmonë të dëmtuara. Godinave gjithmonë të dëmtuara sepse duke qenë të dëmtuara ato mund të dëmtohen më tej edhe me ato edhe me magnitudë edhe më të vogla se sa kjo qira. Por është tendenca është e tillë që pasgoditjet gjithmonë do të vinë duke u shuar, ndërmjet tyre do të kenë ato që do të jenë më të dallueshme si që ky rast dhe që do të vazhdojnë edhe në ditët që vijnë që do të ketë ndonjë që do të jetë të dallueshme, atë nuk mund ta përcaktojmë se sa është, por gjithmonë tendenca është që këto janë më të vogla se goditja kryesore dhe më të vogla se pasgoditja më e fuqishme që ka rënë, që ishte ajo 5.5. Pra tendenca aty, tendenca atyre duhet në rënje, por jo në një rënje graduale, kuptohet, mesatari atyre vjen gjithmonë. Dhe sa gjas ka përsëritja e goditjes madhe? Përsëritja e goditjes madhe duke... Në të njëjtën epiqendër nuk e di, ndoshta apo jo, po qoftë në zonën pranë. Përderisa themi që është një goditje kryesore dhe ka këtë ligjësi, atëre eliminohet kjo, domethënë me logjikën e rënjes e ligjësive që kanë këto. Pastaj nuk e ditur që se çfarë ndodh në brendësi të tokës deri sot nuk ka arritur të parashikohet, nuk ka arritur të me metodat, ka shumë metoda gjeofizike, metoda sismologjike, metoda e deformimit që është dhe me gjithë këto metoda deri sot nuk është arritur që të nxirret që çfarë po gatuhet brenda që ne të arrim të parashikojmë që do të ndodhë apo jo në të ardhmen. Më nxirni pak, ju lutem, hartën satelitore të epiqendrës ndërkohë në LED. Domethënë nuk mund të arrijet me gjithë këto metoda, nuk është arritur deri më sot që të parashikohet që a do të ndodhë një goditje, por gjithmonë karakteristika e qenë që kur ka ndodhur një goditje tillë 6.3 apo 6.5 apo 6.7 kanë qenë goditje kryesore për vendin tonë dhe këto pastaj janë përsëritur për ciklet e tyre. Këto e kanë për shembull 50 vjet, ato mbi 6.5 e kanë 100 vjet e kështu me radhë. Po që me 7 për shembull se kanë rënë me 7 në vendin tonë siç llogaritë tërmeti i Ulqinit, që dëmtoi Shkodrën 15 prill 79, ato e kanë deri në 500 vjet. 7.1, sepse sa më e madhe magnituda, aq më e madhe është në ndryshimi energjetik, kur kalon edhe nga një gradë në tjetër, 7.1 për shembull është 1000 vjet, 7.2 është 3000 vjet e kështu me radhë. Ndërkohë, Shërbimi Gjeologjik i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, që konsiderohet jetë më i miri, në fakt më i specializuari, thotë se në fakt Shqipëria nuk është në ato që njihet si unaza e zjarrit.
Unaza e zjarit është unaza e paqësorit. Unaza e Saroni, unaza e paqësorit. Po, ndërkohë që lexoja ekspertë të ndryshëm që flisin për një tjetër unaz, nëse mund ta sqarojmë. Kush të doj nga dy ekspertët? Unaza e zjarit kupton që atje bien tërmete me magnituda shumë të mëdha. Tërmete me magnituda që arrin 8 Richter, 9 Richter, pra janë tërmete mega tërmete, tërmete shumë të mëdhenj. Kurse për vendin tonë maksimale. Kurse për vendin tonë llogaritur deri tani do të thënë magnitudë 7. Ky është kufiri maksimal që mendohet për vendin tonë. Ndryshe nga Greqia për shembull edhe Turqia që kanë edhe tërmete mbi 7, domethënë. Po. Që janë tërmete sa më shumë, sa më e madhe të jetë magnituda, domethënë kur arrin 7 me 7.1, pastaj ndryshimi është shumë i madh. Efekti që ata japin është shumë i madh se sa pesa për shumë nga 6-ta, jo pesa nga 5.1, pesa nga 6-ta, ndryshimi energjitik nga pesa nga 6-ta është një lloj si nga 7-ta tek 7.1. Duke marrë parasysh. Më nxjerrni pak hartën e rrezikut sismik pjesën e Shqipërisë mesme, më nxjerrni lehtë dhe në rrezikun gjeologjik, po. Po. Më nxjerrni pak, ju lutem. Ndërkohë, profesor Shkupi. Nuk ka dalë plot. Jemi përpjekur të afrojmë sa të mundim. Nëse është pjesa e Shqipërisë mesme. Tashi kjo është harta e rrezikut gjeologjik dhe përfshin 23 rrezike që mund të kanë probabilitet në Shqipëri. Ku rrezikun kryesor natyrisht e kemi paraqitur atje, është rreziku nga tërmetet. Edhe aty janë paraqitur, në fakt kjo si ka qenë një projekt i madh, i bashkëpunimi me gjithë institutet e Shqipërisë. Drejtohesh prej nesh si Instituti i Gjeologjisë, por domon partner kryesor kanë qenë Instituti i Sismologjisë, Instituti i Hidrometeorologjisë, edhe shumë institutet të tjera, që kanë dhënë kontributin e tyre, domethënë në këtë hartë është paraqitur puna e instituteve, puna shkencore e 40 vjetëve, gjithë dhënët. Dhe rezulton e sakt me ngjarjet e fundit? Po, kurdo? Rezulton e sakt me ngjarjet e, si përcaktim? Po, si përcaktim. Ta shi vje puna në pjesën sismike, kanë marë pjesë si tuash specialistët më të mirë të Institutit Sismologjisë, përfaqësuar nga profesor Shikyri Aliaj, edhe profesor Beti Muça dhe profesor Eduard Susarova. Në fakt, këta ishin, kanë qenë dhe pioneret e krimit Institutit Sismologjisë. Po, që të vim pak të kjo shëndosa ne. Edhe, tashti, tu qa është parahitur nga ana sismike? Është parahitur zonët e intensitetit maksimal. Edhe aty figurojnë 4 zona kryesore që kanë intensitet më të madh nga si me zonët e tjera. Zona e Durrësit, që është parahitur atje, domethënë, me intensitet 9. Zona Peshkopisë, zona Bosh-Sasaj, edhe zona Shënjin-Shkodër. Këto janë zonat kryesore. Që kanë aktivitetin më të lartë. Tashti, esenca është, duhet të shpjegoj dy llafe të më pse krijohet ky sismicitet. Tashti, me thënë, edhe ajo ta lidhe me unazën e zjarti për mëndën të juve. Problemi është që fundamenti detit Adriatik, do më nuk ka lidhje, si tu është, lidhje genetike me asë me Italinë, asë me Shqipërinë, po është pjesë e plakës afrikane. Dëmën, plaka afrikane futet si pykë, edhe duke qenë me e vjetër, ajo futet edhe poshtë Italisë, edhe poshtë subduktotit, edhe poshtë Shqipërisë. Pikërisht, kjo gjeshje, kjo kolizion, kjo shkakton, dëmën, një zhvillim energjie që shkakton dhe që lidhe dhe me formimin e tërmeteve. Nga kjo, do më në vjena jo, si tu është, ndodhe të kjo gjëndje. Po pësi ndodhe në Peshkopi? Në Peshkopi është një transversale, Vlorë, Elbasan, Dibër, që naturisht dhe kjo është e lidhur me tektonikën e plakave. Kurse ajo unazë e zjarë të përmenë të ju e pajësorit, ajo është, si tu është, pjesa më si tu është e rrezikshme për gjithë planetin, parashyrë sepse është plaka pajtësorit, që është më vete, edhe ndeshet me plakat kontinentale të Azis, Australis, edhe nga nga tjetër me dy Amerikat.
pikrisht, do mënë, kjo njëshje, kjo subduksion, kjo kolizion që ndodhë midis tyre plakave, plakës oqeanit paqësor, qof nga ana Filipineve, Japonis, Australis, edhe nga ana tjetër e me Kilin, edhe me Amerikën, e kupta? Kjo bënd ato që naturisht dhe për masat e krimit e legjis janë shumë të mëdha dhe përna ndodhën e tërmete katastrofike, ati arrin edhe... Një pyetje që na mundon, fali, nëse mundon, një pyetje që i mundon gjithë njerëzit sot për tej këtyre shpjegimeve shkencore, fakti është që Tirana është gjyshe përshatisur tani, njerëzit të trembur se lëkundit mund përsëriten, kanë marrë rrugët në për makina duke uhtuar drejt rrugës Elbasanit si vendi më i përshtatshëm ku mund të qëndrojnë jashtë rrezikut të supozuar. Do të thonë, pyetja, le ta quajmë idiotë që mund të bëjë gjithkush, është çfarë gjasash ka që juli pyeti profesorin më përpara, por gjithsesi do doja ta bëja edhe unë këtë pyetje që të gjendemi në situata potencialisht të rrezikshme në këto kushte kur lëkundjet janë duke vazhduar. Tashti, e problemi, po. Tashti, edhe kolegu Rapo e tha, do më në përmendi, do më në që nga eksperienca, goditje kryesore u dhatë, edhe kjo tashti është në shurje, nuk është se ka vjushmëni, do më në sensin e, tashti, me thënë drejtë në Tiranë në aspekt, ajo që intereson dhe banorëve Tiranës, në fakt është diçka ma larkë që sa e piqendra, edhe konkretisht, nga statistika që ka dhe studimi Institutit Sismologjisë, do më thënë, nga epiqendra, kur është në distancë që është 32 km Tirana, ka rënë gjysa e magnitudës, e kuptonë, do më thënë që do ishte katastrofike, sigur epiqendra të ishte Tiranë, e kuptonë, do më thënë, ne ndjem të Tiranë, ndjem atë tërmetin e fortë, edhe me gjise, pra, distanca është që është situash reduktuar. Profesor, ka ca sismolog të huaj se duhet sqaruar pak dhe kjo se çfarë nuk shohim në përrjet? Sismolog serb, grek, çfarë nuk del? Nuk ka mbaruar, do vazhdoj dhe 3 muaj të tjerë, do ketë goditje të forta. Ta sqarojmë pak për publikun, sepse kur lexojnë në Facebook, fillojnë e marrin të mirëqen, se është situata e panikut e tillë që fillon e beson. Gjitha kjo lidhë dhe me faktin që në themi që goditja e fort ishte ajo e mëngjesit të djeshëm dhe tani ka grafiku vjen në rënje. Por ndërkohë kemi fiks pas 2 muajsh nga 21 shtatori, kur ishte 5.8, pas 2 muajsh erdi goditja më e rëndë. Më thëmë, a ishte e shtatorit, e para dhe kjo e dyta mund ketë një të tretë, më thëmë, në kuadrën e supozimeve. Jemi saktësisht në të njëjtën epiqendër, se ne themi kepi Rodonit, themi në Adriatik, po... Atëre, dhe më thëmë, ne jemi në të njëjtën epiqendër për këto, dhe më thëmë, kjo quhet një seri tërmetore që ka filluar në 21 shtatorë, pati një cikl të saj, dhe më thëmë, që një goditje kryesore që u shëqrua dhe ajo, me gjithë se ishte 5.8 me magnitud 5.3. E kemi karakteristik në... Profesor? Po, është karakteristik. Është karakteristik. Me këtë diferencë kohore, të lasë gjithë mënë. Edhe me këtë diferencë kohore ka, por kjo varet edhe në qëfar gatuan toka në brëndësit saj. Sëpse edhe historikisht, tërmetet të mparshme që ka rënë në Durrës, se Durrës ishtë njojtër për tërmetet historik të mëdhenjë. Si që kemi teksuar, në 1273 tërmeti ka qenë jetë zakonisht i madhë, si shtuat në gojdenat për atë kohë, dhe Durrësi nuk është jetuar për 25 vjetë, pasaj ka filluar i popullimi. Por në vitin 1926, ka rënë një tërmet në 16 vjetorë, me magnitud 5.8 Richter, i cili parti karakteristike që në bas 4 orësh, rënë tërmet më i madhë me magnitud 6.2 Richter. Dhe pastaj seria vazhdoi në kohore deri sa u shua fare. Këto tërmete me këto magnituda 6.2, 6.3, 6.5 e kanë periodicitetin e përsëritjes tyre rreth 90 deri 100 vjet. Dhe po ta shikosh, kjo i bie tamam në kohë, domethënë nga 1926 deri tani në 2020. Pra, në një farë mënyre edhe parashikohet.
Po, ky është parashikim, po ky është me distanca kohore, gati një shekullore. Kjo ka dalë nga statistika, nga vetë përpunimi i mirë atë mëte që ka ndodhur. E përcakton që do ndodh, domethënë në këtë kohë, por nuk e përcakton saktë datën. Më falni nëse duhet të bëjmë pak debat. Po. Unë jam plotësisht dakord dhe në faktikisht nuk kam mendimin që ta shpërndajmë për opinionin publik atë që ka ndodhur në UNAZ-ën e zjarrit në paqësor, por ne të fokusohemi në Shqipëri. Kemi prej Shqipërinë po flasin ata. E thanë që ne jemi pjesë e UNAZ-s paqësor. Po pikërisht prap, nuk kemi pse ta krahasojmë, por fenomeni po na ndodh. Kemi harkun kohor të një vite gjysmë që goditemi nga tërmetet, duke filluar nga veriu i Shqipërisë në zonën e Vërmoshit, Plav, Guci, u goditëm në tërmeti që preku rajonin e Dibrës dhe Tmatit. Pastaj vazhduam me tërmetin e datës 21, kishim edhe ca tërmete të tjera, ndërkohë që unë personalisht, edhe pse kam marrë njohuri po nga ju në lidhur me tërmetet, ende ngelim i paqartë, sepse tërmeti i parë nuk ishte më i forti. Tërmeti i parë ishte në orën 20:47, pastaj ishte një tjetër në orën 23, pastaj ishte një tërmet që varioi në magnitudë 5.2 shkala Richter që ishte në orën 01:47 me orë të Londrës dhe tërmeti i fort ishte në orën 02:54 me orë të Londrës, ai që ishte dhe fatali. Pra do thotë ne kemi patur ca tërmete më përpara se të vinte fatali dhe pas fatalit kemi ca tërmete në rënje, por që në fakt ai ishte tërmeti i fort që klasifikohet tek i fort që magnituda ishte 6.3, ndërsa ballë e përkthyer në ballë në energji të çliruar në sipërfaqe ishte 8-9, ndërkohë që por ne sot kemi patur një tërmet tjetër që konsiderohet te kufiri i ndarjes së tërmeteve të mesme me të fortët që realisht përbën një shqetësim për popullatën edhe me të drejtë Juli tha që popullësia e Tiranës dhe Durrësit kanë dalë për jashtë. Ne do të themi që pllakat tektonike që prek Shqipërinë, domethënë sa i ka gjasat për të stabilizuar dhe a do të jetojmë në nank te di Luciferi. Jo pra, po pikërisht me këtë duhet të dëgjojmë, sepse nëse do të rrimë në lëkundet për diqme. Në fakt, me shumë lajme që dalin për sismolog të huaj, që japin mendime dhe son, ne kemi parashikuar, po pra ta sjarojnë pak për publikën të. Po, zoti Shëmsi. Gjëja me mirë është që në këtë prizëm ta të qetësojmë sa do pak publikën dhe do jetë mirë mendimi i juaj si profesor i sismologjisë. Po, në këtë kuptim, duhet të kemi të qartë. Më falë, dhe një gjë, duhet të shpjegojmë po nga ju, sepse ju jeni me të besushmit, çfarë lloj tërmeti është ti? Llojin e tërmetit, nga e ka burimin, sepse ka mendime nga më të ndryshme që ndjojmë në për specialist. Ky është tërmet tektonik. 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 Që ka, thelsi, që ka një thellësi të madhe. Po. Thellësia ishte 38 kilometra. Dhe kjo bëri, ky që një ogur i mirë që do më thënë dëmtimet në sipërfaqe, që më të vogla, dëmtime si përfaqe që më të vogla, sepse tërmetet e tjerë, përgjithsisht në vendin tonë, janë tërmete që kanë thellësi 10-15 km, dhe ato tërmete shkaktojnë dëme shumë të mëdha në si përfaqe, sepse nga thellësia 40, ajo energjia shuhet shumë, umbet shumë, dhe efektin si përfaqe është më i vogël. Pikërisht është kjo zonë, që edhe historikisht zona Durrës, Kepirodonit, përgjithsisht tërmetet i ka pas me thellësi më të madhe se sa zonat e tjera të vendit. Në këse. Por, pse kish kjo 5.3-i? Pse ndodh kjo? E theksova, për këtë madhësi tërmeti, këto janë të normale që të ndodhin. Pra jemi brënda normalitetit. Jemi brënda normalitetit. Ishte prishme, brënda shumë. Por, jashtë normalitet jemi pse do të këtë panik në Tiranë, kur Tirana është, dhe më thënë, nga epicendra është rribje në i diagonale. Jo, është në epicendra, po këshu në ajo është rrëth 50 km në epicendra, në vatër e tërmetit. Shuhet mbi një i gjysë. Falni, i orës 01:27 ishte 28 km. Po. Dhe u qlirua në sipërfaqe me magnitud 4.6 dhe rrëth 6 balë.
Pra, duhet kuptojmë të që theksoi dhe profesor Dëfrimi që nga Durrësi deri në Tiranë magnituda ulet një intensiteti ulet 1 deri 1.5. Ai ishte 8 deri 9, Tirana ishte 7. Aq më tepër, aq më shumë pastaj për këto që janë goditje më të vogla pas goditjes. Sa më sa i vogël është intensiteti në Tiranë, kështu që nuk ka asnjë lloj arsye që të ketë panik në Tiranë. Pra, paniku në Tiranë duhet jetë i hequr, nuk ka asnjë lloj arsye pse dalin në shtëpi, nuk ka asnjë lloj arsye që bie një goditje, hop dalin njerëzit në shtëpi. Këtë duhet ta kemi. Kjo këtë njerëzit duhet ta kenë, këtë njerëzit duhet ta kenë. Unë ngacmova këtë temë sepse vazhdojnë ende vinë lajmet për situatë kaotike në Tiranë, njerëz që vazhdojnë nikin largohen me karavan. Nuk duhet të largohen, duhet të qëndrojnë brenda, domethënë të hyrën në të dalin në çdo kohë. Të edukohen për sjelljen, për mënyrën e sjelljes në raport me minimizimin e pasojave. Po ta marrësh kështu në vende të tjera, në vende të tjera që janë më sismike, këto domethënë nëse tek ne bien kaq rrallë, bien pothuajse çdo muaj. Dhe nuk e kanë për asnjë gjë. Po. Zelanda, Japonia, Kili, po janë të ankuar. Megjithatë, jo, dua të pyes sepse e kemi ngritur dhe kemi diskutuar shumë në fakt këtë është një dilemë dhe një kuriozitet shumë i madh, po të kemi parasysh se ka dëmtime në zona që ndoshta nuk janë shumë afër epiqendrës, ose ne nuk e kemi menduar kur themi kepi Rodonit që mund goditet Sumana në këtë mënyrë. Ndërkohë që pjesa e gjirit Larzit është thuajse pa dëmtime, pjesa që është në epiqendër. Pak e shumë. Po afresh, domethënë. Po të shohim rezën flas. Esenca, rezja e goditjes më të madhe, dëmeve më të mëdha, lidhet me forcën e tërmetit të goditjes dhe shpërndarjen e valve apo ka arsye të tjera? Nuk është, nuk është vetëm me forcën. Me llojin e formacionit për shembull. Tash, me të drejtën, konkretisht aty në hartën që kemi paraqitur, janë me ngjyra të ndryshme, formacione të ndryshme. Domethënë, kjo pjesa e ulësirës ku është Humana, ashtu janë pjesë me dëpostime shumë të dobta, janë dëpostime kënetore, me thënë drejtën që janë dhe të uizuara, me rërë të uizuara, me se të thash, që që efektivisht janë pa që durushme fare. Në këto zona, do mënë për efekt të natyres shkëmbore, rritet nga 1 deri në 2 balë, ajo magnituda. Po si ka mundësi ai përbin që Durrës është ngritur në rrë. Por po qesh kemi fort. Po qesh kemi fort për shembull. Se kjo është. Aty ajo amortizohet. Për shembull konkretisht japim shembull kur ndodhi tërmeti i 15 prillit 79 në Shkodër. Zona e nën Shkodrës e ndiu më shumë tërmetin se sa zona mbi Shkodrës. Zona mbi Shkodrës e ndiu 1.5 ball më pak. Domethënë sepse formacionet janë kryesisht karbonate. Flasim për formacione gjeologjike, ëh. Pra, esenca është një gjë që ka ndihmuar edhe në këtë, si thua, rritjen e magnitudës në këto, qoftë në kinetin e Durrësit, qoftë në Sumanë, është janë edhe formacione të dobta. Në fakt struktura e tokës nga studimi ajo është pikërisht tek plepat, tek avalishenca, po themi po edhe aty pati shumë edhe me po pikërisht se për atë është grumbullimi më i madh i aluvioneve, është e studiuar, ndërsa në Durrës është më e qëndrueshme toka, në Thuman ka qenë kanet. Atëre, zona kanetës është profetë normalisht që ato janë më të ndjeshme. Kjo ndodh për arsye sepse, domethënë 30 metra ose më poshtë, këto aluvionet, toka e butë, vendosën mbi rrënjësorin, mbi shkëmbor. Në rrënjësor, ky tërmet shkakton një nxitim. Nxitimi, në bazë të nxitimit, ky nxitim vetë edhe te godina dhe nxitim herë masën e godinës jep forcën që rrëzon tërmetin. Në rrinësor kjo është një lloj si në gjirin e Lazlit edhe në Thuman edhe në këtë. Por kur vete pastaj në gjirin në Durrës për shembull ose në gjirin e Lazlit trualli është më i fortë, atëherë nuk amplifikohet kaq shumë. Në Thuman trualli është shumë i butë, aluvione e tjera amplifikohet shumë, mund të amplifikohet 2 herë, 3 herë, pra na del në sipërfaqe një nxitim i madh. Kjo bën që ky nxitim i madh herë masën na del një forcë e madhe dhe të na shkatërrojë në këtë pjesë që ishte si. Por mbetur edhe pak tek pjesa e Durrësit, meqense ka edhe një tjetër panik që duhet ta përmendim, ai një tsunami në Thonjza, sepse nuk e di në Adriatik se deri në çfarë mase dhe meqense ka nuk ka kaluaron ka tsunam për arsye sepse që të ketë tsunam, po, historikisht, edhe studimet kanë treguar që ka pas tsunami edhe historikisht, detin Adriatik, me pavarësisht se sa ka qenë amplituda e tyre, 1 metër apo më shumë,
por në këtë rast nuk ka tsunami për arsye sepse që të ketë tsunami për qendra njerë duhet jetë në det. E para e dyta, në det dhe të ketë një thallësi të madhe që masa e ujtë jetë e madhe. Dhe e dyta, tsunami shkaktojnë nga tërmetet mdhenjë me magnitud në bishtatë. Kërësi shtate dhe më lartë. Kërësi këshu që kjo nuk i plëtson kushtet që të ketë një tsunami. Një tsunami që ka nëzë në vitin 1826 në Vlorë, për shumë, e disa e kishe 60 cm, sa bilis kërë e referove në i venun, kjeshen ata 60 cm, se të hishë. Shiko, inxinjer, në fakt të këto gjëra nuk mund ndikoj shoqëria njërzore. Unë do të shikoj në një këndë vështrim tjetër, rëzik shmërinë, e tërmeteve në Shqipëria që nga vitit 2009 pas antarësimit në NATO, Ministria Mbrojtjes Ushtrie Shqiptare disponon hartat e sismicitetit nga NATO. Dhe është detyrim që qeveria Shqiptare duhet të harmonizonte hartat e sismicitetit me zbatimin e eurokodeve në ndërtim. Kjo është shumë e rëndësishme. Në mënyrë kategorike e financuar nga Banka Botërore, është hartuar udhëzuesi kombëtar për harmonizimin e hartave sismicitetit me eurokodet në ndërtim, të cilat që nga vitit 2012 edhe në vazhdim nuk është bërë asgjë në lidhje me miratimin dhe zbatimin e harmonizimit të hartave sismicitetit me eurokodet në ndërtim. Jo, më është bërë kjo. Jo, pësë është bërë, së është miratuar. Neve kemi një kod në fuqi që është këtë për në 89. Kemi kodin e vjetër. Aji këtë kod bazohet e një hartë e rajonizimit sismik që ka për bazë intensitetin. Kjo hartë është pjesë integrale e këti kodi, kushteve të teknike dhe sismike, të rëgullave sismike. Po këse të të bëmi fanatikë me kur ne në diktojnë struktura me të specializuar që duhet të ndryshojme? Por kjo hartë, dhe më thënë, nuk është të mjeftushme për ndërtimet dhe të njëshme. Pse? Sepse kjo nuk bazohet e intensiteti, nuk bazohet e nëzitimi. Ajo që shkakton dëmtim është nëzitimi, është forsa. Atere ne sot ka hartat të rëzikut sismik që nëzirin akseleracionin e nëtrualin e vëndit tonë. Dhe kjo hartë e rëzikut sismik me nëzitim duhet jetë pjesë integrale e eurokodit. Po këtë nuk e ka bërë, këtë e kemi përfuar. Po këtë se bëjmë pra, se nuk e harmonizojmë, sepse ndërko që ne themi që Shqipëria, pambarësisht se nuk jemi të kunaza e zjarët, po jemi këthyrë, e thënë në thojnëza, një Japoni e Balkanit apo Evropës që prekemi nga tërmetet, ndërko që ne nuk i harmonizojmë në manhardën e ndjeshmëri sismike me eurokodet në ndërtim me qëllim që të minimizojmë. Po këtë relativin nuk e bën as institucioni, as njëri, po e bën shtetin. Neve vetëm i sugjerojmë. Po për shtetin, pra, u thamë, ajo është sugjeruar. Atëre, kjo është domosdoshmëri që të bëhet. Është domosdoshmëri që të bëhet. Sepse në thamë që ka ranë aji palati 12 kash i ndërtuar vitet e fundit. Pra se inisiativën duhet të marrë shtetit. Se do thasim pak më vonë për qështje në sigurisë ndërtesave, se pasaj e është një problem ashtë masë sa... Zoti Premzi, tashtë i problemi është Institutit Sismologjisë, se unë e kam djekur, kam tjenë që në fillimet e ti, pa mërësi që ishe në geologi, po kam tjenë bashkëpuntor me Institutit Sismologjisë, edhe është arriti dë manë u bëjë një nga institutet ma prestigjoz të Shqipëris, edhe në rrëndë nërkomtarë. Do më thënë, edhe në kjo fëse ka marrë nata të dishtë, të eshi sigur për këtë ti. Jo, është të se unionit. Jo, po të themi një, nga dhënët institutit i ka se s'ka. Biles, po të themi një, erdi një grup që fitoj një tender atëhere për punën e erozionit, bregdetit. Ko erdi puna, do më thënë, morën 600.000 euro, po problemi ishë, ne ishim gjithë shkencëtarë kësaj pune, që kishim punu një jetë tërë aty, edhe u bëm një workshop bashkë. Erdi puna që neve, ajo, si tu është, berberi se vini si joni, i e qesi berberi në tyre. Do manë, e këtë... Mirë, se këtë e kemi tradita, një shbërësojmë shumë zërin e një të uaj sa të një shqiptarë. Du temë që studimet tona janë arrit... Profesor, një pyetje sepse është MCS që është faqja që jep gjithë lëkundit sismike në kohë reale për gjithë botën sot që në Shqipëri nuk kemi konstatuar ndonjëherë numër kaq të madh lëkundjesh në një harë kaq të shkurtër kohore. Është e vërtet? Jo, më ka ndodhur për para. Apo ka ndodhur në para pusi në tërmetin e 1967-ës, seri pas gudinë shumë e madhe, në 1979-ës, seri më e madhe, sepse sa më e madhe është tërmeti, majnëtu dhe tërmetit, aqë më e madhe është serien.
Pastaj varet edhe nga kushtet e trualit e tjera që shtojnë më shumë këtë. Nuk është, po kjo thuhet për arsye sepse në këtë 40 vjeçar që nga viti 1979 ky është tërmeti më i madh që ka rënë. Dhe ky do të shoqërohet me këtë seri të madhe pas goditësh. Ne duhet të kemi parasysh që jemi një vend. Ne duhet të kemi parasysh që jemi një vend me rrezik sizmik. Duke qenë një vend me rrezik sizmik, kemi periudha që janë asizmike, pra sizmiciteti është i ulët, kemi periudha ku sizmiciteti është i lartë. Dhe nga Instituti i Sizmologjisë para, edhe tani vazhdojnë, janë nxjerrë statistika për tërmetet mbi 6 dhe tërmetet mbi 5.5, që periudat e rrezikut më të lartë vazhdojnë nga 17 deri 21 vjet, dhe kanë qenë për shumë nga vitin 1905 deri 1927 për shumë. Periuda me boshllëk sizmik ka qenë 1927 deri 1958. Periuda me sizmicitet lartë ka qenë 1958 deri 1979, që ka qenë tërmeti i fundit. Nga 79 deri tani ka qenë periudhë me sizmicitet ulët. Pra, këto janë ciklet të vendit tonë. Kuptohet që tani vjen një periudhë me sizmicitet më të lartë. Nuk do thotë që tërmet do të ndodhë prapë në këtë zonë, do të ndodhë në një zonë tjetër, sipas brezave dhe sipas zonave sizmike që ka vendit tonë. Pra, është kështu është sizmistik, kështu është ndërtuar sizmiciteti. Ky është konfigurimi i sizmicitetit në vendin tonë, po kështu është edhe në çdo vend, që është sizmik. Atëherë çfarë është e rëndësishme këtu? Është e rëndësishme që ajo që është bëhet kodi për ndërtimet e reja që do vinë. Ajo që është e rëndësishme është të bëhet vlerësimi për ndërtimet dhe sa i kemi këto pasojë realisht nga ndërtimet. Prandaj e nisa kështu, me forcën e tërmeteve, pra me forcën e natyrës, me përbërjen gjeologjike për të vazhduar tek faji njerëzor pastaj që është i pashmangshëm. Ne do ndalemi në pak publicitet dhe do të rikthehemi sërish. Mirë, jemi rikthyer tashmë në studio, flasim për atë që është konsideruar tragjedia më e madhe e viteve të fundit për shkak të forcës së natyrës në vendin tonë në Shqipëri. Po, Kikia, kishe një pyetje. Shiko, unë fakt doja pak minuta kohë për të parashtruar këtë çështje kaq shumë madhe për shkak se në televizionin ku punoj edhe jemi marrë posaçërisht me pasojat që shkaktoi tërmeti 21 shtatorit dhe mënyrën mbi gjitha se si u trajtuan ato pasoja nga autoritetet shqiptare. Duke qenë se këtu u fol për biseda fundit ulat tek tsunami, unë mendoj që Shqipërinë nuk e rrezikon një tsunam detar tani pasi e kanë goditur dy tsunami shumë të fortë. E ka goditur tsunami i ndërtimeve më të përbindshme që mund të ketë një vend në Europë dhe ka goditur rënd edhe tsunami i shkatrimit të kërkimit shkencor si kundërthatë profesor Shkubi. Pasi, shqiptarët apo qytetarët e thjesht nuk e dinë nëse toka në cilën është ngritur pallati ku ata do blenë shtëpinë është e qëndrueshme apo jo, nëse konstruksionet ku ata do blenë shtëpinë të pallatit janë apo jo brenda parametrave teknik. Që përpara ka patur studime, qytetari shkon dhe blen shtëpinë duke parë nëse është me pamje nga deti, nëse është apo jo në zonë të pastër dhe me ajër të freskët. Pjesa tjetër është e gjitha. Ka fajin qytetari. Jo, qytetari nuk di gjë. Jo, qytetari e ka fajin. Po qytetari ka ku e merr shembullin? Ma gjej mu një kryetar bashkie. Tani, që ka firmosur për ata, po ndërri, ata do të bëjnë bisedë. Po ta mbaroj një herë sepse me thuj cili qeveritar shqiptar që ka firmosur për ndërtimin e 25 kaçeve apo të 15 kaçeve banon në katin e 15. Tani, të gjithë kanë bërë shtëpi në Kodra. Unë mendoj që s'ka shumë kryetar bashkie për çdo pallat. Por ju më vëllai dashur, ma gjej mund të një shtetar. Gjithë banojnë në periferi të Drajtit, në përshtje private, nuk banojnë katë 15. Dhe ata e kanë lejuar të ndërtim. Me këtë tërmet, në këtë zonë, sapo me studim, sapo çelëm kapitullin e pagesës që ne do t'i bëjmë çmendurisë tonë dhe dëmit të madh që i kemi bërë natyrës. Nuk është vetëm tërmeti, do vazhdojmë të paguajmë kosto për të gjitha shkatërrimet që kemi bërë në Lumej, në Det, në Liqene e kështu me radhë. Po ju marr një shembull, New Yorku dhe kryeqendra administrative e Floridas, një qytet që quhet Tallahassee. Në Tallahassee nuk ka asnjë godin më shumë se 5 kate, sepse e ka lartësin 2 metra nga niveli i detit. Nuk lejohet dhe nuk ka. New Yorku është i ngritur me qellgrivishtës, jo sepse biznesmenët e New Yorku janë më të zotë se sa ato të Floridas, po sepse New Yorku është i ngritur me një shkëmb vulkanik dhe
Tabani mundson ngritjen e gradacelave. Atje ku nuk lejohet, nuk lejohet. A duhet të ngriheshin ndërtesa në rërën e plazhit të Durrësit? Jo. Jo, është përgjigje e studiuesve. Por çfarë ndodhi? Dhe unë këtu kam shfrytëzoj rastin që kemi dy profesorë të ndëruar përpara. Çështja e madhe është nuk është vetëm Durrësi. Tani, tërmeti i 21 shtatorit, që paralajmërimi që ju dha Shqipërisë, dëmet që u psuan kryesisht në Durrës ishin shumë të rënda, por me porosi qeveritare dëmet u mbuluan. Inspektorët që duhet të venin të verifikonin dëmet që kanë psuar pallatet thanë që dëmet nuk janë serioze. Kishte çarje, krasaritje, shkundje, dëmtime serioze dhe askush nuk vendosi shiritin që njerëzit mos futeshin më në këto pallate. Në Thuman nuk ka asgjë të veçantë Thumana. Janë shkatruar dy pallata të kalbura. Kalbur. Të kalbura këmbë kokë. Teknikisht të pabanueshme. Në çdo vend në çdo vend të botës edhe pushtetari më kjo është pyetja kur janë shpallur të pabanueshëm. Edhe pushtetari më i papërgjeshëm jo është detyrë e shtetit. Absolutisht sepse duhet njeriu është i papërgjeshëm ndoshta sepse se ka të vetdijen shkencore. Edhe pushtetari më papërgjeshëm do të kishte vënë shiritin. Po shumë shiko pamjet se kjo është gjëja që duhet diskutojmë. Pallatet ngjitur në të njëjtën zonë, të padëmtuar dhe pallatet. Ta përfundoj këtë se shumë e rëndësishme dhe ndoshta nuk më duam më fjalën. Ne kemi monitoruar pallatet pas 21 shtatorit. Po. Jemi futur me kamera në për apartamente të çara nga kati parë deri në kat 5. Askush nuk ishte shkuar ti dokumentoj. Askush nuk ishte shkuar ti ndaloj të thot njerëzve që këto janë të pabanueshme. Nuk ka dalë. Dhe njerëzit vazhduan të jetojnë. Çfarë ndodhi? Në goditjen e dytë, shumica atyre pallateve sot u rrafshuan. Atëhere, nëse do kishte dikush që të vindoste shiritin, ato pallate sërish do shembemi, por do kishim më pak viktima sot. Dhe ajo që është, dhe unë shpresoj të ndodhë tani, ju jeni të vjetër dhe normalisht keni qenë pjesë e historisë shkencës e zminologjisë në Shqipëri. Tërmeti 1979-ës, pasi ra, qeverin e ngarkoj me punë tjera për të riparuar apo rindërtuar shtëpit. Sojnë tuaj, e ngarkoj me tjetër dëtyrë. Inxhinjerë, sismiolog, inxhinjerë ndërtimi, geodez, hidroteknik, u bëm bashk dhe hartuan studimin më të madh që ishte bërë në fushën e tërmeteve pas asaj të 79-ës, i cili shërbeu për të ngritur edhe standardet e reja të ndërtimit. 21 shtatori, jo vetëm që nuk u shfrytëzua për të parë se ku çaloi teknologjia jonë e ndërtimit, por u mbulua qëllimisht për të mos rritur koston financiar të zhdëmtimeve. Do kam një pyetje. A do i pyesi njëri këta sot? Unë po të isha i pari këtij vendi, do i merrja këto peng, do i çoja mi tunel skrapar, do i jepja buk, ujë dhe gjithë ushqimet tjera, do thoja, tani më vendosni parametrat shkencorë. Ku duhet ndërtuar? Ku s'duhet ndërtuar? Sa shufra hekuri, se kemi parë kolona aty, me gjysë metri të trashët dhe kishin vetëm 4 fije hekur, në ato pamje që kemi parë. Si mundet një palat në 8 kate, të ngrihet një kolon me 4 fije hekuri. Sot, fjala duhet atyre. Nëse do vazhdojmë prapë ministrat, apo kryeministri, apo kryetarët e bashkive, bëjnë rregullat, ky është shumë pak që na ka ndodhur. Unë them që këta njerëz duhen shfrytëzuar sa janë gjallë, se nuk përshofim gjenerat tjetër që t'i zëvënsoj, dhe ky është tsunami më i madh që po i ndodh shoqërisë tonë, nuk është ai që pritet të vinë Durrës. Atëherë profesor, në gjithë këtë edhe apel që bëri në fakt mentori, në rast se do bëni një renditje të faktorëve, shkaku i vërtet i kësaj tragjedie, ku rëndon më tepër? Të gjitha kanë pjesën e vet, tërmeti, forcat e natyrës, toka. Po shkaku i vërtet më i rëndi? Lidhet me ndërtimet e dobta? Po, lidhet me ndërtimet e vendit papërshtatshëm në çfarë? Domthonë, me të drejtën, për të bërë një ndërtim, tash është sankcionuar me ligj, domthonë që duhet bërë studimi gjeologjik, që pasohet nga studimi sismologjik. Bëhet në kohë të klasit? Bëhet, po, në disa raste, në shumicën e rasteve bëhet. Po ka dhe raste, domthonë që edhe neglizhohet, merret vetëm firma specialistit, e kupton? Për një pagesë kështu minimale,
edhe... Në më thënë, këto lejet mjedisore, po, jo, që kanë shumë vite që janë futur, si s'kallin e me lejet mjedisore, jo, s'kallin e me të me qarkan. O, të ashtë i problemi është, dhe gjore, ja të mërë kësë, një qasë. Të ashtë i të aseroj i herde, se konkretisht, do mënë shumica e geologëve ingjirik, për shumë që unë i njofë edhe bashkunoj me ta në shumicën në rasteve, janë shumë serios, janë shumë, do mënë, edhe BSAP janë lidhur dhe me konstruktor që janë vërtet serios, do mënë që kërkojnë, për shumë edhe në një zonë që në një kënd të trullit që s'ka shpim, e duham edhe një shpim të thonë. Do më në sensin, që edhe kjo pasaj pasohet dhe nga studimi sismologjik. Por esenca është ke cilësia e ndërtimit. Duhet vazhdoj kontroli. Do më hanë mirë bën të gjitha zhvallet, si që sa përmeni dhe zoti mentorti. Se vje puna, a i ndërton një, me 4 fije hekuri, do më hanë, do të ndërtoj një 5-4, atër kjo... Që të shkeljet, kjo duhet kapur që në... Inxinjer, kemi dy panorama. Në mendimin tim kemi dy panorama. Kemi panoramën e Thumanës që kemi të bëjmë ndërtesat vjetër të amortizuar, të ndërtuar, më falë, të ndërtuar me kontribut vulletar apo me kontributin e të burgosërve, që ndërtesat që kanë kaluar moshën 50-60 vite, dhe kemi panoramën e Durrësit që kryesisht janë ndërtesat të ndërtuar pas viteve 90, hotele, vila, që kemi të bëjmë me... Hotel ka vetëm 2 vjetë që është ndërgjitur. Të lutëm, që kemi të bëjmë me mos respektimin e regullave të ndërtimit, kodeve të ndërtimit, kemi të bëjmë me papërgjithshmërinë drejt për drejt të pushtetit vendor, mbi mënyrën, procedurat e dhënjes së lejeve të ndërtimit. Pastaj kemi të bëjmë me papërgjithshmërinë e atyre që i kanë ndërtuar, me qëllime përfitimi, po shumica janë pa leje, pa llogoritur, pa llogoritur, se ka pas mendën për lejen, ai ka pas kushta ndërtoi dhe ta shfrytzoi për të përfituar. Shumica janë dhe pa leje. Pra, e thënë ndryshe, e thënë ndryshe. Zoti Prenci, ti e ke dëgjuar besoj ti, janë me mijë, jo me qindra, po me mijë ndërtesa që bën kërkesa për legalizim, e ke qartë domon ndërtuar pa leje fare. Që nuk u di fare me çfarë studimi e kanë kryer. Pas studim për desa është pa leje, çkusë. Ore është gjithë. Kjo është, pra, esenca është, shiko, ku e ka, ku është e keqja kësaj pune? E keqja kësaj pune është që, për shembull, më përpara, do më në, thash, bëhesh studimi, jo vetëm seriozë, po kishte edhe ndjekje do më gjerë në përfundim të objektit, edhe çdo kush mande përgjegjësi, kurse këtu tash u bën gjithçka private, do më në, do ai të bëj studimi, s'do. E kupton apo jo? Edhe vazhdon, garën si mas i vitë vetë. Pra, esenca është, e kupton, kjo, ne kujtohemi kur ndodhë faktikësia. Kur ndodhë faktikësia, më lidhemi. Kurse esenca duhet i dalin për para faktikësis. Nga një statistikë. Ja të sejmë dhe një gjendë, shiko. Nga një, më fatë lutëm. Jo, jo, nga një statistikë. Nga një statistikë që është parë nga ca specialistë. Të përmend një gjendë, jo, shiko. Mbi 80% e pushtetarëve të lartë të qeverive shqiptare, që nga viti 1995, nuk jetojnë në palatet larta. Po lërë më ashtu, dhjetë e punë. Ta shi të tërgoj i gjëtë, të tërgoj i gjëtë. Kur arriti, shiko, ka qenë viti 2006. Arriti, në gjej momentin e shëmbjes vilës së lalajve, të lutëm. Kur arriti shkencë shqiptare kulmin, me thënë drejten, kulmin, atëherë u shkatru në institutet. U shkatru në institutet dhe s'ma përgjësi njëri fare. Kjo është ajo keqja ti. Kjo vim, pse ndodhi kjo? Sepse, për shembull, unë të përmend një shembull, kam bërë atë hartën e rrezikut gjeologjik bashkë me kolegët, po të shikosh aty për përmbytjet, zona Shkodrës nuk figuron. Pse? Sepse nga punimet e institutit, nga studimet e institutit hidrometeorologjisë, Shkodra u realizu, pse? Ku shqiprishi? Ndodhi në 1963. Inxhinier, ku shqiprishi institutit? Urdhë? Ku shqiprishi institutit? Kush i prishin? Kush i shkatroj? 2006, kush ishte i qeveri? Po, kush i shkatroj? Kush ishte pra? Kush i shkatroj? Pionjerët që u ban ministra pa punuar asnjë ditë. Jo, vetë ata, vetë. Pa pasur eksperiencë, po më vjen keq tani. Shiko, ka qenë sepse erdhën agronomët u ban ministra ndërtimi. Jo, po, janë emrat, po s'është vendi këtu ti thua. Le tani u ban ministra. Edhe unë të shikoj se më kam qenë prezente, isha drejtori i Institutit Gjeologjisë në atë kohë, edhe ishin drejtorët e nderuar Shipun Eduard Susarovës, Sugjeria Liaj, ishin bërë grush gjithë domën. Asu të gjohë është lafi, asu të frishtin mendimin. E kumë dërë, e jëtë një mendimin. Se më vjen një pytje shumë interesante në fakt. Mirë palatet me tula, ata pa kolona e të tjerë, do me thonë, po para fabrikatet, si ka mundësi që s'ka dëmë tjema? Të shti, esenca është,
pikërisht ja, kjo është e lidhur me kushtet teknike, pse thash, po të kishte një kontroll. Më të drejtë, mund të jenë më të qëndrueshme teknikisht? Mbase ka qenë, shiko. Jo, sepse ka pasur gjithmonë një ide që konkretisht nëse do bie një parafabrikat bie gjithë si kuti kartoni. Esenca është sepse tillë është në Tiranë ka shumë parafabrikate, po kanë pësu gjëti. Bërë për i vërtetë. Cilësia e betonit. A e barët e cilësia e lidhjes. Normat e hekurit. Cilësia e lidhjes. Cilësia e lidhjes. Para fabrikatet kanë qenë më të qëndrushme për arsye sepse cilësia e lidhjes, do më thënë e hekurit është më e fort. Për arsye se ato gjitha para fabrikatet, jo, kanë edhe një katë në tokë. Edhe cilësia e betonit. Edhe cilësia e betonit, po kanë një katë në tokë, do më thënë themeli është futur në rrinësor, do më thënë shberë. Gjitha palat e tjera me tullë, këtot vjetërat janë... Nuk do ndalet me tërmetin, do jetë deti vetë që do vazhdoj të hajë Durrësin. Është shmendur ajo që pëndodhë në Durrës. Ne nuk pyesim për asë gjë. Të gjithë flasim, të gjithë pranojmë, të gjithë dim dhe shikojmë që ngroja globale, por rrit nivelin e deti. Ngroja globale do rritë 2 metra nivelin e deti. Deti pëndë të hu, ne bëjmë të tje. Ka dërtesa sot në Durrës, kur në dimër, kur ka dalgë. Pas 30 vjetës do ketë shëngjin. Dhe kur ka batic, dalgët për plasa në murin e hoteli. Qfar hoteli mu tjetë kjo? Ku janë bunkerët ishën dikur në bregjet? Dikur që keqja të shiko. Një martin të problemi. Dhe unë tani kam një akuzë për juve. Jam shumë gushi po e them. Ju jeni njerës të ditur. Jeni njerës që keni një barë me... shkencë dhe eksperiencë në jetën tuaj. Nuk ju falet që të heshtni për para maskaradeve të tila, vetëm për faktin që këtë gjë e bën një kryetari korruptuar bashkije. Nuk heshtim, njerëzit publik të kalibri tuaj, profesor, kanë përgjegjësira publike dhe duhet të mblidhen bashkë dhe thonë, stop, duhet të ndaloni, sepse këtë vend për shkatërohet dhe mënyrë e pak thyeshme. Pse fletohet, shiko, po të themi gjëti, një shemëll, unë kam qenë ato mblidhë, mblidhe kur bëshin për prishin instituteve, kur metëm gjithë të mekur, kur ato ishe vendosër, e këtë qartë, do shkatërohet institutet, edhe hajtë, dili, qatë do meshe, kush në nështë? Sot ju mund të dilni të flisni. Mentor, se kjo është për në fund të emisionit, se çfarë duhet bërë. Po të ndalemi pak tek ajo të çfarë po ndodh, se jo më kot po kërkoja dhe pamjet e shëmbjes asaj vila, sepse po flasim për lojën e ndërtesave të cilat e kanë pësuar, dhe jo më kot po i kërkoja dhe nuk e di pse nuk po më nxjerrin, në fakt, shëmbjen e vilës e cila me goditjen e dytë zuri ata 6 të mirët që janë akoma në rënoja atje poshtë dhe mënyra. Ishte ndërtim i ri. O, Juli, të mos e morim bilen djala se se o, është e dhimshme. Por, ajo të jenë mundësi individës, të lutëm. Unë ka mendimi që vilen lala po se trajtojmë për shkak të tragedisë. Ime jo po do da trajtojmë që të mos nëndodhë një tragedi tjetër. Më vonë, të lutëm, jo pra jo, jo më vonë. Ati janë dhimja shumë e madhe, një, dhe dyta dhe më rëndësishme ka që kanë qenë mundësit familjare, me përdojë atë pak hekur dhe atë pak... Ajo është një shpi private që kanë kërkuar vetë personalisht, që është me lejë ndërtimi. Gjëja që duham të sjarojmë është pikërisht kjo, që njerëzit të mos ndërtojnë në këtë mënyrë, sepse kjo është po është një apel që duhet bërë, po mëra për mundësit të marim jetë. Mirë, këto që kanë ndërtuar këshu, po ajo vilan atje që në Palma që ishte, që është 4 kate dhe 3 kate shtes. Kjo pra është, prandaj, këtë duham të sjarojmë. Dhe gjo, kemi dy panam. Kemi shpinë private të lalave, kemi dhe Palman. Palma ka qenë 4 katë, janë shtuar dhe 4 tjera, bi themelet e të pari. Këtë po përpishemi të sjarojmë, me qëfar lidhët? Me qëfar lidhët? Por lidhët me interesim, e diti kushe kështë e Palman. Po të lutem, moshem, si ne po flasim për konstruksionin që merjet njerëz është i pasuar për interesat. Po kushe ka është dënë për regullat pra. Po pra të mos qarojnë profesor. Atere ajo del, atere e themelet ose ngarkesa nuk mbajt kura e shtë dyfish dhe rëziku rritet dyfish, trefish, katërfish. U ti rritet lartësi. Ose godina tjera që u shëmë komplet për rësysi. Duhet bërë një rri logaritje nga vetë konstruktorët për katër. Se kishte shumë, disa godina kishë ndërhyrje në katët e para. Po ndërhyrën katët e para, prishe muraturën, atër ajo dopsohet dhe vetë vetë ju me një goditë të tjilë, ajo shkatrohet. Profesor, qëfar reziku kemi me këtë, po të shojmë qytetet kryesore, që në gjithë palatet eksistent, katët e para e shndëruar në dushane dhe në to shndërhyrë. Atër e, sepse s'karën tërmet tani, po të bjerë tërmet në ato qytetet, në ato zona, të njëtën gjithë do të pësojnë. Ose ke shtëpi të ndërtuar mbi garajë, ke shtëpi të garajën e kam bërë, do më thënë, kolonat,
kam bërë garajin, do më thënë, në kolona. Kolona i ngellet që të kati but, do më thënë, se është pa lidhje. Profesor, të lutëm, ju jeni në dini plotësisht. Në Tiran, kemi me qindra ankime në adres të emergjensave civile, të policisë shtetit, që palatet egzistuse, janë prishur strukturat për të bërë dyqane, dhe janë rezik permanent nga momentin në moment. I ketë depozituara, dhe në mënyrë kategorike nuk ka ndërhyrë askush për ta marrë. Ti ke edhe palatet që kanë rëshitur. Zoti Premçi, ke edhe të zona e... Zoti Rasi, me që jeni këtu, dhe keni qenë drejtues emergjensave civile, më falë, çfarë lloj emergjence është kjo që kemi ne? Ja shtesa, jo shtesë. Jo, s'është, nuk e vetëm shtesa. Jo, kjo është palati. Është edhe palati. Pamit që kemi në kohë në. Jo, është shumë rëndësishme kjo, sepse kjo është pjesë e treguese e seriozitetit që kemi në si shtetë. Filon me lejet që jepen me apo pas studime fare, pa kalu ka ndërtimet pa leje, me një shtetë i cili mësak të kuptuarit e shtetit, ne perceptojmë vetëm policin që vejgjoba, policin që arreston, pra shtetin i cili i kundërvijet qytetarit për mes ligjit. Por nuk perceptojmë dot atë shtetin që endimon qytetarin në ditë vështirë si që janë këto. Këtu në këtë rast shteti jo nuk eksiston. Pra ndaj shfryzoj rastin duke qenë se kënë drejtues institucioni shumë të rëndësishëm. Çfarë emergjencë do të përgjigjem? Do të përgjigjem pavarësisht sepse fatkeqësia e tërmeteve, siç e dinë edhe profesori i nderuar i sismologjisë, është nga fatkeqësitë më të rënda ose fatkeqësia më e rëndë, e cila përposa asaj që nuk parashikohet, sjell pasoja të rënda për të cilat duhet të jemi përgatitur edhe të edukuar, edhe për të sjellë si popullat, por edhe për strukturat operacionale për të ndërhyrë për minimizimin e pasojave. Në aspektin e reagimit që nga qeveria, kjo lloj fatkeqësie ka prishur ekuilibrat e jetës normale të gjithë shqiptarve, përposa asaj që në rajonin e Durrësit, e qarkut Durrësit e Tiranës, i ka prishur tërësisht, sepse ka sjell pasoja të rënda, për të cilën e para duhet kishte reaguar qeveria, që të mos hezitonte në shpalljen e gjendjes së emergjencës, sepse ja shpallja çfarë ndryshoi? Shpallja e menjëhershme, po prit para, këtë ndryshimin do ta them unë, do ta zbërthej sipas ligjit. Shpallja e gjendjes së emergjencës pjesore detyron të gjitha strukturat shtetërore për të reaguar për te kapaciteteve maksimale. Të detyron që të vesh në veprim mekanizmin në rrugë formale, jo formale, të vesh në veprim mekanizmin e mbrojtjes civile evropiane për të dhënë ndihmë të detyrueshme si vend antar i NATO-s. 2. Të detyron si qeveri që në mbledhje jo vetëm të marrësh vendimin për ta shpallur, por për ta mbështetur me fonde financiare çdo strukturë të aktivizuar me fondin rezervë qeverisë. Të detyron të ngresh ekipe mikse, jo vetëm të pushtetit vendor, por të gjithë qeverisë sipas fushave të përgjegjësisë për vlerësimin në kohë reale si pas një modelit caktuar të gjitha pasojave në njerëz, në godina, në banesa publike, në hotele, në orëndi, pajisje për t'i kompensuar 100%, sepse parashikon ligji. Na është dashur plot 7 vite për t'i mbushur mendjen qeverisë shqiptare se duhet miratuar një ligj i ri për mbrojtjen civile, sepse ta dikton ngroja globale, rreziqet permanente të fatkeqësive të natyrës që kërcënojnë Shqipërinë. Profesori ndëruar, sa po e tha që parashikohet që me ngrojnë globale, niveli i detit në teritorin e bregut të Adriatikut do të rritet nga 1.5 deri në 2 metra, e cila do të kërcenoj bregdetin jo vetëm kështu si që ndodhi me tërmetin, po ndoshta do të jetë pasojat të metrana. A kemi qikë më konkret? Në këto kushte... A kemi në skuadër, kërkim, shpëtimi... Po ngrini gjitha përgjitë, po së vëllini profesor të këtë nësi përgjitë. Jo, po unë, po... Ma bëri përgjitën mu. Tani kjo gjë janë shumë rëndësishme, edhe qeni të vindë nga Kosova. I kemi. Ku janë pra ma? I kemi pajisje. Po ku janë, mozutin? Ku janë në magazina, mo i ruin për ekspozit. Po të garantoj që i kanë. I kanë të financuara... A ty ishin policët e Reneas, të cilët, kur bitër meti, shkojnë për operacionë në shpëtimi. Në verë shkojnë mbledhën shëzlonet paleje, në pram verë mbledhën kanazë dhe letra rrugës, po të lutëm të qfarë skuadrë shpëtimi janë këto prasashin. Të po të jesë. Ti ke qenë drejtuas i asaj. Ku janë
Tjesh, e shkon qaj qaj shpëtimi për bënaj, okay, me thoj mërë bënë. Jo, unë po të themë. Policia, me thëmë drejtin, që e parë dhe të të zonë. Jo, jo, jo. Ma bëri pyetje do të them, unë kam qenë drejtori i programit të emergjencave civile që kam pas detyrë koordinimin e strukturave shtetërore operacionale. Nuk kam qenë agjenci kombëtare në atë kohë, por kam luftuar që të bëhet agjenci kombëtare dhe inshallah do të bëhet. Është miratuar me ligj, por a do të bëhet? Sepse realisht është marrur peng nga Ministria e Mbrojtjes dhe unë po them që edhe qendra kombëtare që ti e ke vizituar në Ministrinë e Brendshme nuk ekziston më. Gjithë projektet dhe programet janë magazinuar në një podrum të Ministrisë Mbrojtjes, nuk funksionojnë, janë kthyer në ROGL të ish regjimit. S'kishin një skanë kapelë. Tani un po të them, ti je i bindur që strukturat e ekipeve të kërkim shpëtimit të Ministrisë Mbrojtjes i kanë gjitha pajisjet. Nuk është krijuar kulturë e drejtuesve të lartë për t'i dërguar atje në operacionin e kërkim shpëtimit me mjetet e kërkim shpëtimit, ashtu si që kishte Kosova, shtet 17 vjeqar. Por, ka të bëj me vizionin e drejtuzve të lartë të Ministrisë së Mbrojtjes, që mbartë në vetë vete strukturat operacionale të kërkim shpëtimit, dhe po të shikosh, mirë po të themi që s'kanë gjë tjetër, po kaska nuk kanë, ato i ke gjithë me kapele. Ndërkohë, shifi strukturat e Rumanisë, të Greqisë, të Italisë, të Kosovës, të Zvicrës. Pra, ka të bëj me përgjithë bërinë. A kishte në kohën kërë drejtonit ju? Ka dhe kamera termike. Ka dhe qenë. Në këtë rast... Po nuk e kanë menduar që du t'i qenë. Në këtë shumë e madhe pëse nuk përdorën. Pasaj, po, me qënëse nga majoranca, nga qeveria, nga institucionet, nuk përgjigjet njëri. Po çfarë si kanë ne shohim tani njerëzit e parë që do të thonë o Juli, banorët e zonës, vetëm fshatarët. Një fakt do ta krahasoj një fakt. E dini ju që gjithë arsenali i makinerive të rënda të shtetit shqiptar, të IKMT-s, të policisë, të ushtrisë, u aktivizuan për prishjen e 33 banesave në Unaz 3. Të atyre që kanë vujtur 30 vjet dhe vashemën pasurinë për një orë, duke përdore dhe gazin lotësjelës. Përse këto makineri të rënda, këto manovratorë profesionist, nuk u aktivizuan asnjë për kërkim shpëtimin e viktimave apo njerëzve të gjallë në rënoja. Por i kanë bërë me firma private, me manovratorë të cilët din vetëm të gërmojnë në toka dhe në prishje. Por jo për të nëzirë, sepse largimi i inerteve në rastet e tërmeteve nuk duhet bëhet në rrugë horizontale. Duhet vetëm me vingja për ta lecuar peshen mbi gërmadhat ku janë të jo me eskavator. Jetët njështë, jo me eskavator dhe me buldozera. Kjo është pa përgjithshmëria e drejtuesve të operacionit. E kini parë ju, e dini kush është drejtuesi i operacionit të kësaj situate, e ka lançuar qeveria shqiptare, kush e monitoron komunikimin me publikun për ta ulur dhe për ta zvogluar panikun. Asnjë nuk del, sepse është një censur qeveritare për komunikimin me publikun për rastin e tërmetit. Dhe normalisht edhe ju mediat të dhënat nuk i merrni në rrugë zyrtare, i merrim nga bashkëpunëtorët ju në terren. Më thuaj cilin informacion zyrtar të plot ke sot në dispozicion? Jo, vetëm çka kanë nxjerr Olta Gjaçka. Olta Gjaçka ka dalë vetëm njëherë. Ndërkohë që një pjesar i qeverisë duhet të ishte në stop për të lançuar çdo informacion të ri. Gazetarët tanë Sumani morën i përzunë dhe tani kanë vënë gardën te kampi. Të lutem shumë, atëherë po çana kërkon ne? Po edhe ne na kanë përzënë se flekë. Konsiderojnë se po bëjnë spektakël. Po. Në këtë rast, jam dakord me to. Më falni për tonin. Jo, s'ka gjë. Drejt duke mbështetur dhe atë, domethënë sidomos po ta krahasosh me ato të Kosovës, pajisja me kaskata, jo me kapele ose uniforma është e rëndësishme në këtë rast sepse ato rrezikojnë vetë ata. Pse rrezikojnë vetë ata? Sepse ja si po ndodhin këto pasgoditje, ata janë në godina, punojnë në godina të cilat janë të rrezikuara dhe me këto pasgoditje ato mund të dëmtohen prapë dhe të rrezikojnë këta punojnës që këta do më thënë që nuk janë të pajisur të më me uniformë, prandaj kjo është një domosdoshmëri. E dyta dhe kjo, pastaj mënyra e veprimit, jo me eskavator, po me vinqa, mënyrë që të lecot pesha, është domosdoshmëri në këtë rast që janë teknika që mos të rrezikohet. Këto janë siguri më tepër për ata që punojnë atje. Që në fakt kanë qenë shumë të rrezikuar. Në tërmetin orës 7, në mëngjes, ditën e dieshme, keni parasysh pamje të gjithë, që u detyruan që të largoheshin. Të largoheshin, po. Në tërmet e 15 dje. Po. Ishte ministri i brendshëm, ishte në Thuman ministri i brendshëm i Malizi. Ajo që u pa qartësisht, dhe që është reflektuar edhe nga operacione sot në teren, ishte një shkall organizimi dhe një shkall profesionalizmi shumë e lartë e grupeve që mbritën nga vendet e tjera.
dhe, nga dhe në moment trupat shqiptare, të cilat unë duhet të kësoj edhe njëherë që nuk dua ti gjykoj dhe pare gjykoj në mënyrë absolute, absolute, jo, umën januan dhe sot e kanë marrë, që djenë në mesditë kanë marrë në dorë situatën grupet e që ardhë, kanë ardhë nga jashtë. Kjo është një sfidë që në kanë bërë. Tani, unë mendoj që nuk është thjesht problemi që ti rindërtojmë ato shtëpi. Ky tërmet duhet shërbej, dhe jo më këtë tha që duhet ulen njerëzit e menshur, dhe jo ata që dalin në Facebook fotografi. Duhet shërbej për të vendosur ca gjëra realisht në bishina. Dhe një nga këto është krijimi i strukturave të emergjencës për të mos i përdorur, sepse realisht aty ka policë me pistolet në mënyrë të pa imagjinueshme. Çdo policë me pistolet që futet poshtë rënojave me pistolet në brez. Janë forca ushtarake të cilat përdoren edhe për shkuar në Afganistan, përdoren edhe për të mbledh letra dhe kanaçën pranverë, janë forcat rëneja që kur ka tërmet, vinge tërmeti, kur ka përmbytje, shkojnë ke përmbytje. Kur ka kanabis, shkullin kanabis. Në verë, pasaj i quen, ngrin i shazlonën kurris për të çliru plajët nga... Plajët publika. Do më thënë... Kështë keqëpërdorimi më në madhë që i bëhet policisë. Nëse do t'i shpërdorojmë strukturat e shtetit në këtë farfeje, nuk do kemi kur atë strukturën që duam, atë që erdi sot nga, edhe nga Kosova shumë e specializuar, edhe nga vendet tjera, për të shërbyer në moment caktuar. Për një ditë duhen ata, për 2 ditë. Kikja, sa informacion ke, ne kemi, sigurisht kemi përsjellë gjatë gjithë ditës, po nuk e di sa ke qenë pranë për t'i parë nga afër, për akomodimin e njerëzve, me qenë sa kryeministri ka thënë që do t'i çojmë në hotele, ka ofertime të jashtëzakonshme. Unë personalisht mbrëm mora nga qytetet ndryshme të Shqipërisë, po nga tjerë. Lëmë një anë shtetin tani. Sensibiliteti shoqëror ishte i paimagjinueshëm, i mrekullueshëm, emocionues. Çdo gjë fjalë për ta përshkruar. Unë personalisht mbrëmë mora një nismë për të sensibilizuar njerëzit që kush ka mundësi në shtëpinë e tij, ashtu siç pritën kosovarët, sepse në çadra jemi në 10 orë. Fillon shiu nesër, ulen temperaturat, s'ka ujë, s'ka ngrohje, s'ka higjienë, s'ka tualete, jemi janë njerëz, duan të jetojnë në kushte normale. Dhe bëra një thirrje që kush ka kapacitetin në shtëpi, për të pritur një familje, dy familje të mund të hapi dyert dhe qeveria apo organizatat që mbledhin ndihmë, ato pakën me ushqime që të mos ia çojnë në çadër, por ia çojnë këto familje ku do strehohen. Sensibiliteti ishte prap shumë i madh. Pafund njerëz që më shkruanin mua që jam gati ta bëj këtë gjë me idenë që un kam nisur në organizim. Thjesht un hodha idenë duke dali parë i vetë vullnetar për këtë gjë. Por kanë dalë sa vullnetarë të tjerë të cilët besoj që i kanë dhënë zgjidhje. Jan pronarët e hoteleve turistike, të cilët i kanë bësh hotelet në këtë sezon. Të cilët kanë hapur dyert, falas, kryeministri për hir të vërtetës u premtoi që do t'i kompensoj duke i bërë qoftë uljen e taksa, qoftë me forma të tjera, kostot që do kenë për mbajtjen e njerëzve dhe që sot në mbrëmje njerëzit kanë filluar të paktën në Durrës të stabilizohen për të zhvendosur në hotele. Patjetër mund të ketë nga ata që sot nuk duhet ikin nga shtëpia, por gjithsesi zgjidhja është ofruar. Jetesa në hotel është absolutisht shumë komode, shumë më njerëzore, kështu që besoj që ishte shumë emocionuese, qarkulloi një listë personash të cilët ofrojnë shtëpitë tyre, kap shumë nga Kosova, ka shqiptar nga Maqedonia, edhe pse është jo praktike, dhe unë besoj që do të zgjidh kush që nga Durrës drejt atë shtëpi. Mbrëm ka një autobus me të paktën 30 që nga Durrësi që kanë ikur drejt Kosovës. Ka një ndjeshmëri shumë të madhe. Hotele sot ka telefonuar një që janë hapur në Prishtinë, hotele që janë hapur në Prishtinë për të strehuar dhe pritur njerëzit. Familja Lika nga Kosova, që ushtron aktivitet biznesi në Zvicër, ka ofruar dy apartamente falas për dy familje, ku të janë ofruar shumë diaspora nga Amerika, ka mbledhur gati 3 milion dollar për strehimi provizor, do të jetë rastet e veçanta, po çfarë do ndodhi, çfarë do ndodhi në solidaritet e veçanta, pa fat gjatë asaj në ndërtimin e shtëpive dhe çfarë do bëhet në Durrës, se unë mendoj kërkoj ndjes për metaforën, por hiqi kosto njerëzore. Durrësit i duhet një tërmet 10 ball. Pillojt? Ta shkundi fare, ta rafshoj.
jo më tash. Po the, hiqi Kosovën njerëzore po. Unë e kuptoj për çfarë e ke, po nuk ta kuptojnë të gjithë këtë që po thua. Mos ti e ke për pushim të gjithë ndërtimeve që janë në zonën. Ti e ka të lajnë me katët ata që kanë bërë padrejti. Mënyra si e thua, e ke kuptoj njerëzit që ta sqarojmë. Mirë, do ndalemi në pak publicitet dhe do rikthehemi për pjesën e fundit. Mirë, jemi rikthyer tashmë në studio, ndërkohë që diskutimet vazhdojnë. Po, mund ta vazhdoni, profesor. Meqense e kishit interesant, po nuk dua ta kalojmë në gjëra dhe në histori, se janë të pafundme. Në fakt, nëse ma lejoni, pavarësisht kisha planifikuar diçka tjetër për këtë pjesë, po meqense nuk arritëm ta konsumonim tamam atë pjesën e apelit ndaj njerëzve, e kemi përsëritur me dhjetra herë se çfarë duhet bëjmë në rast tërmeti. Po besoj duhet vazhdojmë ta përsërisim me dhjetra herë që njerëzit mos gabojnë, se po kemi parasysh ato çfarë ndodhi, ku gjetën viktimat, të paktën nga sana ështën, një pjesë të tyre kanë qenë duke vrapuar për dalë. Kjo është shumë e rëndësishme, menaxhimi i momentit të parë të rënies tërmetit, është shumë e rëndësishme, është theksuar, edhe duhet theksohet që në momentin e parë të rënies, duhet qetësia, duhet të rish në vend, pa lëvizur, sepse ajo është një diçka që ka filluar dhe do të mbaroj shumë shpejt. Kështu që ti nuk e kot bësh asnjë lloj reagimi. 30 sekonda. Mbasi mbaron kjo, atëherë do fillosh të veprosh, domethënë mirash të dalësh sa më shpejt, të dalësh pra nga godina ku je. Pse sa më shpejt? Sepse goditja e dytë mund ndodh 4 orë siç ndodhi e madhe, siç ndodhi me këtë tërmet, po mund ndodh edhe për 5 minuta si që ndodhi me tërmetin e 21 shtatorit. Pra ndaj është domosdoshme mbas kësaj, pa domethënë me ashtu si që në mënyrë nësësie, të dalësh edhe të vesh në një vend të hapur, që është vështirë të gjesh këtu tek nesër. Po këtë tendenca që kemi të marrim makinat si dhe të shkojmë në autostrad. Po, si janë ndërtuar pallatet, do më thënë vështirë. Po vetëm në autostrad ka hapësirë. Ka hapësira. Sepse kur del nga pallati, sa po del nga pallati, vetë automjeti sa të mbron në këtë rast. Po, pra, në automjet jeni hapësirë, kurse sa po del nga pallati, mes pallateve edhe këtë i kanë 12 kat, 15 kat, pra nuk ka hapësirë, nuk ka hapësirë. Je më i kërcënuar. E kuptoj, se mund të bëj atë rrugë. Je më i rrezikuar, do të thënë aty kur rri pranë pallatit ose kur rri në mes të pallateve. Prandaj duhet vesh në një hapësirë të zbraz. Ose ka një pjesë njerëzish që i kanë parë të ulen te kafja poshtë pallatit. Është gjithmonë kjo ideja e katit të parë. Ideja e katit të parë. Kjo ndodhi edhe në këtë tërmet, që njerëzit dolën me shpejtësi jashtë, pastaj rrinin domethënë pranë pallatit. Por mos të në klub, po në shkallët e pallatit. Rreziku është i një lloj. Kishë rënë një kondicioner. Pyetja është ku i gjejmë ato, ku mund t'i gjejmë këto hapësirat pa pallate rreth e pëlqyer. Kjo është ja pra. Në qytetet e mëdha, në Tiranë, në Durrës, në gjithë qytetet e mëdha është pak shumë e njëjta gjë. Jo sa Tirana, po çdo qyteti, se në fund fundit nuk ka qytete në botë ku në çdo lagje të ketë një shesh pushimi që të jetë enkas për tërmetet. Jo, ka sheshe pushimi që janë për lodra, ka sheshe pushimi në çdo vend. Prandaj bëhen me sistem. Po në fund fundit do të prandaj në shumë vende ndërtuesit janë të fuqishëm dhe bëjnë komplekse që të ketë ambientet ku edhe fushat e gjitha të ketë hapësira ndërmjet pallateve. Jo gjë një vend bosh edhe ndërtohet. Kjo është harmonizimi i hartave të civilitetit me eurokodët e ndërtimit që duhen respektuar këto parametra. Për ta thënë dhe këtë të fundit besoj apo? Jo, do vazhdojmë, por të lutem jo vetëm mi rendi të gjitha se çfarë duhet të bëjnë njerëzit. Pra, të kjo, si të veprojnë. Dy tre momente janë kryesore, e para ruaj qetësinë dhe mundohu domethënë të vesh afër kolonës ose nën tavolinë. Në një objekt ose të shtrihesh në krah divanit, sepse dihet se si do të bien ato dhe ke mundësi shpëtimi. Pra, duhet qëndrosh pa asnjë lloj lëvizje. Kjo është e parë. E dyta, mbaroi kjo goditja, atëherë më njëherë do të dalësh jashtë dhe do dalësh në një hapësirë. Jashtë në një vend jashtë godinave. Këtë hapësirë që të shikosh rrezën, lartësinë e godinës që ajo kur të bjerë mos të kap. Si mund ta kuptoj një qytetar i thjesht kur e kemi kaluar rrezikun e madh dhe kur jemi në fazën e pasgoditjeve që janë tronditëse por që nuk janë të rrezikshme? Që të mund të rikthehet në shtëpi, sepse një pjesë e qytetarëve vazhdojnë të rrinë në rrugë
edhe sot pas dite, vazhdonin akoma të rinë rrugë, edhe në orët e mbrëmjes, vazhdonin të rinë në rrugë, gati-gati në ato pjesën e rrugës, si të shonë drejt Tegut, i kam prenotuar vendet ku do vën makinat. Aq të paniko, Surjan. Kuptohet, që është jashtë, kur duhet, si mund ta kuptojnë që situata është tashmë drejt qetësimit, pavarësisht se ka pas goditje? Po, kjo është në varësi të matësisë tërmeti. Në qofë se tërmeti është i matë, atëre kuptohet që do të ketë pasgoditje dhe do të qëndrosh për një ko jashtë. Atëre, ku do të kuptoj e i? Do të kuptoj, do të pres njërë sa të ndodhë një goditje e madhe. E dyta janë institucionet specializuara, si që është IGOM, që ka specialistët dhe media, që për njëherë, do më thënë, është lidhur me IGOM, dhe ata, do më thënë, specialistët... Në në shqyqë më në njoftoni ju, se... Specialistët gjithmonë kanë thënë, do më thënë, që kjo situatë, për shumë, unë asë njërë nuk kam thënë që dheri tani, do më thënë, këto nuk kam baruar, do më thënë, ose duhet futën i brënda. Kur shikohet që ka kaluar ajo goditje e dyta, që ka një koeficient nga e para, kurba ka filluar të bjerë, atëre njoftojnë, dhe më sen. Një pyetje tjetër që pas ditën e sotme u konstatua se një palat, disa katë, shumë katë që ishte në fakt, duhet jetë në mos qofsha gabuar i pas viteve 90, të kruga e Kavajës është më njanuar dhe ishte bërë një alarm shumë i mas. Si torrent i Pisa. Atër, me qënë se ka patur disa loj lëvizjesh nga pamjet që kemi parë lëvizjet godinave nga lartë poshtë, lëkundjet normale, ose më të shpeshta që janë ato që ndjen në mënyrë horizontale, në këtë rast kemi animin e një ndërtese. Nuk e ditani, sa rezikohet realisht, dhe si ndodhë që anohet, por nuk shëmbet, por nuk ka plasaritje, mund tjetë për shkak të formacionit, që mund tjetë ndryshin formacioni, da më njeri kraja ka më të forë që sa... Ka të bëj me plakën... Jo, ka bëj formacioni... Te nuk e ka vajzë, pra? Po pra... Po pse vetëm një palat, kur ka dhjetra e dhjetra tjera? Po ka formacioni, pra sepse... Aty ndodhë, sepse kompilisht... Gjysmën e kemi dhe shuar... Në Tiranë, për në Tiranë është problemi. Te rrugë e ka vajzë? Po, rrugë ka vajzë. Po tashi, pikërisht, kjo është... Kjo është problemi, sepse Tirana ka ndryshë shmëni shumë. Nga zonë në zonë. Ne kemi bërë me mija shpime në Tirani. Ka ndryshime, edhe pra naj bëhen 20 metra, kërësisht. Kur bëhë sudime ideologjik, bëhen 20 metra shpime. Normalisht, i kërkohet. Si regull. Ose në gjithë cep. Esenca është i kur nuk ka, do më hënë, si tu është, diferencë, atë edhe thuhet që e ke uniform, formacionin, për vendosin e palatit. Por kur ka ndryshim, atëre jepet në raport konstruktorit, do më të ky në këtë pjesë, në pjesën e majtë, për shemull, është formacioni me i butë. Aty të asiston konstruktorit, merë... Profesor, para 6 vitesh kemi patur rëshqitjen masive të tokës këtu të ngjitët të rruga Elbasanit për të kvarezat. Dhe ishte një fragment... Shive ndërko video, shikoj lëvizjen e... Keni, po, e doli... Masja doli e para. Masja i ku e para. Kur u vlerësuar rëshqitja, doli që ndërtimi i rrugës ishte bërë pas studim gjeologi. Pas studim gjeologi, ka shkuar. Mirë. Në rastin e këti palatit tek rruga e Kavajës, kur kam më njanim, qëfar duhet bërë me këto godina? Sepse nuk, banorët natyrisht nuk më të hynë sonë të atë. Ajo, në gjendje, ashtu është... Procedura... Qëfar duhet bërë? Ajo, procedurë... Shëmbe, rikonstruktohen, regulohen... Ajo ti... Ajo... Ajo ka një zgjidhje këshu, ajo shikohet do më materiali, mbi bazë gjeologjike është vendosë ndërtimi i palatit, edhe mund bëhet dhe kontroli, si tu është, bëhet ajo një farë checking, do më një kontrol të vetë bazamentit që është teka në Egneti, edhe, po, është vështirë, ka vështirë, sepse e lidhe me torën e Pisa, torën e Pisa, për shumë që janë mundue, i kanë vendosur për forcime, me dhe thashtë që ka metoda sa dushë për të... Në këtë rast, studion dhe njerë bërë, dhe njerë studion si geologik dhe sismik të trualit, pëstaj ka metodologi, do më thëmë, për përforsim në saj, retrofit që i qëtë, përforsim në saj. Se do këtë të qmendur të investojnë nga i shumë sa kanë investu për... Qështja është, qëfar do investimit bësh sa e besuesh, me është njërë dhe qkojnë të jetojnë atë. Po, jo, bërë një... Ligi dhe akte dhe ligjore e kanë kështu. Si është? Së pari duhet që kjo objekt duhet detyrimisht të evakuohen gjitha familjet. Pa tjetër. Së dyti duhet të ngrije... Kandal që ma zite që... Të lutëm. Po pra po, po ta përforcoj, vazhdo. E para duhet të evakuohen
jo në mënyrë vullnetare, por në mënyrë të detyrueshme nga strukturat e shtetit. Duhet ngritur një ekip i inxhinierëve civil të mirë specializuar dhe miks së bashku me inxhinierët gjeolog për ta mbikëqyrë strukturën e pallatit, pastaj për të bërë studimet gjeologjike, për të ribërë studimet gjeologjike që theksoi profesori, sepse mund të jetë bërë studimi gjeologjik për të ndërtuar një pallat 6 katë ose 7 katë, dhe më vonë ai pallati është rritur, po është rritur pa i marrë në konsiderat nivelin e studimeve gjeologjike për cilën e dhanë leja. Është dhënë leja për 7 katë mban. Ose është bërë me një çmim për shembull. Ose është bërë me një çmim dhe nuk ka çpuar në çdo 10 metra. Pas kësaj nxirret konkluzioni përfundimtar që kemi të bëjmë me prishjet e strukturës të riparueshme apo pa të riparueshme. Nëse riparohet, merret në konsiderat. Nëse nuk riparohet, ai pallat do të hidhet në tokë. Esenca duhet parë çedimi. Si ka ndodhur çedimi? Çedimi ka ndodhur për efekt të strukturës apo për efekt të formacionit? Të formacionit, pikërisht. Për çfarë do të dalin konkluzione grupi inxhinierik? Po, bra. Nëse nuk ka konkluzione të sakta, ai duhet mbajtur në vëzhgim me aparatura, me aparatura të ndjeshmërisë të strukturës tonë. Por nuk ka gjë që nuk zgjidhet, natyrisht, po është me kosto. Nuk ka gjë që nuk zgjidhet nga ana inxhinierike. Problemi është me kosto. Me qënë se kemi një pjesë madhe të teritorit vendit, sidomos Tirana, por jo vetëm Tirana, për këto leje që folët pak më parë, që qoftë edhe për ndërtimin e i palati, leja është dhënë për palat 8 katë, supozojmë, i kemi 10 ose 12 katë, sepse kjo është një problem shumë i madhë, i cili është legalizuar tashmë. Kjo palishmëri është legalizuar tashmë, sepse një pjesë e këtyre ndërtesave janë ligjëruar si tila. Problemi është atë rrezikshme janë, kur bëhet një ndërtim inxhinier, lihet një lloj hapësire, pra kemi një ndërtim planifikuar për qënë 8 katësh, ose 5 katësh. Ka një lloj hapësire, një lloj margji, le të themi, që toleron një apo 2 katë më shumë, që ta di njerëzit. Esenca është i këtej vendos gjeologu, jep për shembull llojin e formacionit, edhe nxjerr si konkluzion formacione të forta, formacione të dobta, edhe këto pasaj i shikon konstruktori, ai. Ata dhe shqisë sot ka rritur programimi kështu efikas, për shembull, fut dhënat geologjike, ato analizat që bëjmë neve, edhe të del direkt konstruksioni i pallatit. U do të korrigjoj pak me ato që na ke mësuar ne. Urdo? Do të korrigjoj pak me ato që na ke mësuar. Po. Një ndërtesë duhet minimalisht aq sa është në lartësi 10 deri 12% duhet të jetë poshtë nivelit të tokës. Nëse ne do të arrisim... Edhe njerë shumë si të lëdhëm? Shiko, 10-12%, pra nëse kemi një palat që është 10 katë. Po, sa duhet këtë në to? E, kështu ma shpegoj, shtë akupë njerëzit. Një katë është, një katë po e morim 3 metra. Po. Atere, minimalisht, nëse a i ka shkuar 30 katë... 30 metra. 30 metra duhet jetë në tokë, minimumi. Po e marim 8 deri 12%, se të pak të në kështu e ka standarti. Kemi parë njërë gropa themelesh 30 metrë, no? Po, është e përcaktuar. Nëse ne... është e përcaktuar? Po, është e përcaktuar. Nëse ne do të lejojmë që të shtohet 2 katë lartë, mas 2-3 vjetësh, paleje, a mund të arrisim këtë ndërtimin paleje, këtë ndërtimin poshtë? Po, ne kemi shtuar dhe të palatet e kose e nverit. Atere, të lutëm shumë. Kush janë ato trima që lejojnë rritën e 3 katëve mbi atë lejën e dhanë, pa korrigjuar këtë nivelin e nëndheshëm të rritjes, pra ndaj të them që maksimumi mund të tolerohet me një katë ndërtimi me ndërtim të letë, me ndërtim të letë, me struktura të leta, druri, vetrata, këto. Po themi papafingo me gipse dhe druri, por kur se si në strukturën e tokës në Shqipëri dhe sidomos në Bregdet, nuk duhet të toleruar ndërtime mbi lejen bazë të ndërtimit. Po këto shtesat nga një katë, nga dy katë që janë bërë pallateve ekzistent? Të para në vjetës. Po ta shikoj shumë. Që dhe lojë ndërtimit është ndryshë. Shumitët e pasojave janë shtesa ansore. Nuk janë në proporcion me projektin. Kanë devijuar nga projektin. Duke bërë shtesë të nuk... Kanë devijuar, pa e kanë bërë me shkeljet. Ja, është një palat në durës. Që kanë ngrejtur e kanë ngrejtur e idëm disa kate. Jo, një kap, disot e... Disa kate. Tu të e bishu të një podal. Edhe ka darë si kjoj laf. Ka një gjë. Dëjmë një shu se unë kam për... Po, vazhdo, Kikia, të lutëm, jemi në transmitim. Problemi është që nuk është vetëm faj i shtetit që ka lejuar, i bashkis që ka dhënë lejet. Ka dhe një loj që unë po quaj ndërgjegje profesionale.
inxhinierët, projektuesit që kanë firmosur të tilla projekte. Dhe kjo ka vlerë si për pallatet, ashtu edhe për rrugët. Dhe ka inxhinier që duhet të shkonin në bursë për këto gjëra, se kjo është vrasje. Para se të shkojnë në bursë, zoti Kikia. Por çfarë ka ndodhur? Para se të shkojnë në bursë. Në ligj është hequr projektuesi nga përgjegjësia penale. Dhe a dini pse? Sepse projektuesit të rrugës i kërkohet sot dhe i thuhet do ma nxjerrësh koston 15 milionë euro për kilometër. Po bra. Nuk mundet, sepse ka çmime reference, rrit kostot. Koston. Atëherë projektuesi thot unë shkoj në burg nëse. Është përjashtuar me ligj, projektuesi sot nuk është përgjegjës penal. Kikia. Nëse ka mashtrim apo pallati shëmbet. Të lutem, inxhinier, e duhet ta konfirmosh në mënyrë profesionale. Kam të dhëna 80% e hekurit që përdoret në ndërtimet shqiptare nuk lejohet të përdoret për ndërtime mbi 8 kate. Sa është e vërtet? Nuk e di këtë. Nuk e di. Çelik hekuri që prodhohet në Elbasan dhe hekuri që na ka pasur nga Ukraina lejohet për të përdorur ndërtime shqiptare, qoftë edhe për rrezatimin, ai që vjen nga Ukraina. Ai nga Ukraina është përdorur, janë bërë gjysma e ndërtimeve deri tani, është kota ngremsi si çështje. Po çapo kërkon cilësi sigurie për rrezatimin për të rrezatimin. Ai është konsumuar, atë e blen të përdorë. Po pse kërkon cilësi sigurie? Mbi 35 inxhinierë dhe arkitekt nga Kosova do të nisen për në Shqipëri për të bërë vlerësimin e dëmeve të objekteve shkollore në rajonin e Durrësit. Është një organizator i cili thotë që do të nisen dhe do të jetë një punë intensive, do ta fillojnë me shkollat fillore. Unë them që përveç vlerësimit duhet bërë hetim. Hetim, nëse nuk do të dali, nuk do të mbajë përgjegjësi askush në rastet kur ka pas shkelje të parametrave teknik, ne nuk do të vëmë mend. Ndërkohë, sapo më njoftojnë personi licencuar projektuesi dhe duhet mendohet kur hedh firmën në një projekt. Jo vetëm se pse ja kërkon supervizori. Sapo është nxjerr ja kërkon si përmbajtës të thotë dua këtë pallatin unë me 5 vjet hekuri dhe firmose ti se kaq lekë kam. Në fundit lutem, sapo është nxjerr nga Rënoja, shtetasia Griselda Lala në lagjin 17 të Durrësit. Shkon numri në 31 viktima Durrës Tuman për tërmetin. 22 vjeç. Mbetet gjë tjetër vetëm të numërojmë tashmë të pajetët 22 vjeç. Do dalin. Ja shikoj çfarë materiali, shikoj me çfarë materiali. Ja duket ajo ti. Çfarë? Filloi tragjedia e familjes Lala që është thuajse krejtësisht e shuar për fat. Ja materiali dobët. Ky është pallati i vjetër, po si ku ka sa të duash. Sot në Tiranë tani në këtë moment që ne flasim, banorët një pallati duke shkolla komunale së quhet janë jashtë, sepse është i njëjti pallat, të njëjtës mosh, i kalbur nga lashtia. Dhe pasi kuptuan njerëzit, sepse gjithë tani kanë jetuar, pasi kuptuan që ky është një objekt i rrezikshëm për të jetuar, janë jashtë sonë kanë nxjerr plaçka të gjitha dhe janë duke fjetur në tenda këtu në Tiranë. Mirë. Në fakt, po isha në pritje dhe të informacioneve të tjera për fat keq, vazhdojnë të dalin trupat të pajet nga Rënoja, të shëritur bilanci tashmë, ka shkuar në 31 viktima, është folur gjatë ditës përmes gazetarëve tanë, të cilët kanë parë edhe gjendje në përspitale, nga afër janë mbi 650 personat e lënduar. Deri tani nuk flitet për persona që të jenë në rrezik për jetën, për fat mirë, edhe këtë duhet ta marrim në konsiderat, që të mos kemi edhe shtesa tjera në këtë bilanc që është përtej tragjike në fakt për vendin ton. Unë do doja t'ju falenderoja me shpresën që nesër të gdhi një ditë e re dhe ne të mos flasim më për ngjarje tragjike dhe të mos kemi bilanc të paktën shumë të tepër negativ nga ai që kemi deri më tani. Pavarësisht se për fat keq, ndoshta të duhet presim shtim të numrit për shkak të personave që ndodhen ende në Rënojë. Megjithatë, shpresa është ajo që vdes së fundit dhe ne duhet besojmë dhe të shpresojmë. Faleminderit katër ftuarve në studio, faleminderit gazetarëve tan nga terreni. Kjo është byroja për sot. Mirupafshim nesër.